live nga studio numër 3 Top Channel, takimi i fundit për këtë sezon i më lërë të flas. Sonte me Bujar Kapexhiu, Elma Doresi, Albano Bogdo, Ledio Lako dhe Noizi. Zonja dhe zotri, mirë prisni Donald e Romeo Veshaj. Finalet madhe. Falenderojmë shumë të pranismin në studio. Falenderojmë të eliminuar nga spija. Dhe një falenderimi veçan vjen për Top Channel, që për herë të parë pas 20 vitesh ka përbashkët të gjithë shqiptarët me këtë program. Ka përbashkët të gjithë shqiptarët Top Channel me këtë program, Romeo. Falenderojmë të gjithë publikun që për në ndjek në spija. Falenderojmë të gjithë publikun që në ndjek në spit me qera. Dhe falenderojmë dhe publikun që shtëpit u amori shteti. Por, qa, po, një sekund. Falenderit gjithë. Kjo është finalja e madhe Big Brother, që ka Big Brother e më lërë të flas, që ka bërë bashkë të gjithë shqiptarët, madje ka bërë bashkë edhe disa të huaj që din shumë pak shqip. A, kuptova çfarë më Donaldi. Po, shqiptarët janë mbyll për 133 ditë të gjithë në shtëpi duke na ndjekur ne. Kanë gozhduar ato dyert e shtëpisë. Po, një pandemi ka qenë. Një pandemi. Dhe ne i falenderojmë shumë, shumë falenderit që na bët pjesë të shtëpive tuaja. Nuk pjesë e di, Romeo, pandasme të shtëpive tuaja. Tani që po mbaron se si po mduket, Romeo. Se si po mduket, tani që po mbaron gjithë kjo eksperiencë. Si. Madje edhe krimi në vend këto kohë që ne kemi qenë në transmetim ka rënë, Romeo, sepse tani po të provo si ka rënë krimi. Po ka rënë krimi në vend sepse hajdutët ku shkonin të vidhin, çeshnin me ne. Dhe policia i kapte duke u zgërdhir. Ka qenë krimi në vend ka rënë, Romeo. Okej, një sekund, mos e ke pak të kopjuar këtë gjë. Jo, pse ku duke? E ke pak të kopjuar këtë gjë? No, no. Jo? No. Okej, e vazhdojmë. Do ta vazhdojmë. Rrugët kanë qenë bosh. Gjatë transmetimit të emisionit ton, gjitha rrugët në gjitha qytetet e Shqipërisë kanë qenë bosh. Oh. Bile, bile, po. Ne kemi dhënë, dorë dhe bashkisë që rrugës rrugët janë bosh, i boshatisim ne, ata i shtrojnë. Po, okay? Ja pra. I kemi dhënë ndihmë dhe bashkisë. Dron, nuk kemi pas dron, që të tregojmë që rrugët kanë qenë të boshatisura. Tjetër, okay? Edhe hëns ka pas e koha ka qenë e prishur, po, që ta filmojmë hëna. Po, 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 që dua pak të hëna. Këta jemi ne, dhe ne bëjmë çdo gjë në kuadrë të emisionit. Në kuadër të emisionit okay, dhe bëjmë gjithë ska. Madje, Romeo. I ke ju shumë fell. Madje. Nga ky program kanë ndarë dhe personazhe shumë të njohur, që janë bërë të njohur këtu tek ne, si Olta dhe Luizi për shembull. Po çfarë po thu? Luizi fenomeni nga mënyrë të flasë ata. Po jo, u bë nga Biku, çfarë lidhje ka? Nga Biku, po mirë ta themi çik shumë si subnami. Po ta themi çik shumë. Do ta marrësh pak tik çik shumë këtë gjë. Po, nuk e nisa kohë të në kuadër të emisionit, sepse të gjithë e dim që Olta dhe Luizi po xhirojnë filmin e tyre të parë në kuadër dashurisë, apo jo? Aha, po. Një film që si një film që premierën e tyre të madhe do ta kenë në muajin tetor, dhe është një film që po bën bashk Olton dhe Luizin. E kupton ti? E kupton në kuadër të dashurisë. Dhe unë e di që do jetë një sukses i vërtet në gjitha kinemat në muajin tetor. Dhe ne duhet të vazhdojmë me show-un, Romeo. Po, te kjo finale madhe jona. Jemi live njerëz. Mos haroni, jemi live. Jemi live në Top Channel. Sa vështirë nga një program live. Sa ndryshe do të jetë episodi i sotëm, sa ndryshe do të jetë puntata e sotme. Do e nisim ndryshe nga të gjitha herët sepse sot do ta hapim me ata të dy, me dy finalistët e stand-up comedy, të cilët një vetëm njëri prej tyre do të ketë mundësi të fitojë çmimin e madh prej 10.000 euro sot. Nga vota tuaja. Një prej çunave do ta fitoj çmimin. Por ndryshe nga herët e tjera, puntatën e sotme do të kemë dy materiale humoristike, do të vinë me dy monologje, okay?
të parim, të monologu i parë, temën ja kemi dhënë ero me, o? Tema është e jona, i kemi vendosur një temë, rinia shqiptare, të shofin qëfar do thonë për rinin shqiptare, shofin qëfar do shkruajnë. Me qëfar do bëjmë për të qeshur me rinin shqiptare. Si rinia shqiptare, jo është për të qeshur, po është... Betëm thua rinia shqiptare, ja... Oke. I pari... Ti më leon Gjikopulli! Hajde, po vjeni finalist, tu te... Era e pa që unë ja them emri sakt, Timo Leoni, se e them Time Leon Gjikopulli. Por Time Leon, kur aje ka thënë kesh ti ke fituar, mos dorsht tash... E pra të po mendoja, të betoj, e ti gjova sakt e thash më... Okej, shumë suksese, mos haroni materialet janë shkruajtura nga vetë shunat, okej? Ky është materiali parë, do të ketë një material tjetër në pjesën e fundit e emisionit. Shumë suksese, Time Leon. Një do të kitë, prape nga trova. Si jeni, si që thane dhe qunat, ne këtë herë nga kanë dhënë një temë për të bërë stand-upin, edhe tema është rinia shqiptare, edhe me thënë të drejtën, sa të gjova temën, direkte thash, okej, okay, duhet flasë për këtë brezin e ri që po rritë tani, këta i quajnë vetën Gen Z, Generata Z, po ne i njofim si brezi TikTokut, se... është pak e trisht në fakt që i gjithë brezi që po vjen mund të përmblidhet me emrin e një aplikacioni në telefon, po u sa thash... Sa po thash brezi TikTokut, ju të gjithë e kuptuat për çaj kisha fjallin, kështu që nuk është faj ynë, mendoj është vetja, ja solën vetes, po mendoja që atë thoja për këta edhe... Ka menduar, mua më vjen shumë keq për çunat që janë tani adoleshent të këti brezi, se edhe ne kemi qenë adoleshent, mosha jonë, brezi jonë, edhe shumë mosh delikate, shumë... Jo, ka që i matë, plako, ka që i matë kam blimu. Shumë mosh delikate, na pëlqenin goca, donin të flirtonin pak, po i keni parë, goca të këti brezi si janë kështu si boshe, do dhenë. I gjithë karakteri tyre është i bazuar në një film që kanë parë së fundmi, ose në ndoj libër që se kanë lexuar në një herë që i ka dalë diku për para. Për shembull, futesh në Instagram edhe lexon këto përshkrimet që i bëjnë vetes të tipit mua më pëlqen ushqimi, më pëlqen gjumi dhe urrej të hënat. Në regu Garfield, gjithë të dashur, po kërkoja. Nuk po kërkoja një matëse të shëndosh, qajnë të përshkrimi që i bëni vetës një. Nëse, kanë dhe ca, thonë ca gjëra pas sens, thjesht që të duken pak më cool se të tjera të diferencojnë pak, thonë gjëra të tipit, unë vdes për pinguinat. Pinguinat, seriosisht? Pinguinat? Pinguinat, nga çdo kafshë mundshme, pinguinat gjete, do në pinguinat janë e vetmja specie që ka kra, po nuk di se si ti përdori. Në fakt, janë dhe këto low costet që nisen nga Rina, si në me të njëtim përshkrim, po është mua bet tjetër, e është tem tjetër. Ju nuk jeni gati për këtë tema akoma. Nëse, kanë dhe ca shqetësime pa sens. Do në ledzova në një artikull, në një nga këto portalet që thoshte, moziku bëhet... Reperi shqiptar më i ndjekur në Instagram. Plas debati mes të rinjve, a i ka blerë ai ndjekësit? Janë këto hallet e njerëzve pa hallet, domethënë. Se si mund të kesh halle në jetën e përditshme dhe të vrasësh mendjen për muzikun, sinqerisht, e keni parë si duket muziku një herë? Muziku duket si nga ato breshkat ninja që kanë provuar kokainën. Edhe tashi nuk i ndahet dot më. Për shamet, edhe jo, i mbani mënd breshkat një, ju jeni rritur me Italia unë, oma të mëndja, ju i dini tartaruket ninja, edhe muziku nuk duket si ato cool, këtë ju në Michelangelo me syte kush, Leonardo me shpat, këtë ju në, po duket si më vaj lesh nga gjithë si Donatello. Gjithë kishin thika, shpata, këtë ju në, Donatello kishte për armë një oklai, kishte një copë druri kashë. Vinte për erë super vonë në përshere. Aha, erdha unë me shkopin tim. Futa aty ku nuk thuhet, Donatello, nuk na duhesh më. Mbaroj seria, aq ishte. Je super vonë.
Një gjë të mirë që ka ky brez i ri për të mos i rënë qafë është që po rriten me shumë kujdes, edhe po rriten, nuk po bullizojnë më njëri tjetrin, i duan të gjithë njësoj. Don që është gjë shumë e mirë se brezi im, don kush është 23 deri në 30 vjeç, ky brezi im që gjithë e dini që ne kemi qenë fëmijët më të shpifur. Don ajo që i bënim ne njëri tjetrit nuk ka qenë bullizim, ato kanë qenë krime lufte. Ato ne kemi qenë realisht shumë keq, edhe më e bukra është që prindrit tanë nuk e dinin sa keq ishim ne, se nuk është i plaste shumë. E mbani mend si na nxirnin, ja, do na nxirnin nga shtëpia pa çelësa shtëpie, pa lek në xhep, pa mjet komunikimi, pa telefon, pa. Ktheheshim. Po kjo na bëri më të fortë. Ktheheshim në shtëpi pas 8 orësh, marzallase mos pyeste njerë ore ku ishe, ç'a bëre, a je mirë? Mos e shtëpi akoma. Mos e mirë. Donaldi s'është kthyer në shtëpi akoma. Ti nuk e ke në shtëpi akoma, çu dolën, çart. Po jo, prindrit tan nuk e kishin ide se sa të këqin kemi qenë me njëri tjetrin, edhe jam munduar të bëj një shembull për këtë brezin e prindërve të mi që t'ju shpjegoj se sa keq silleshim ne. Bullizmi që i bënim ne njëri tjetrit është pak a shumë si të shkosh te Aida Shtino, edhe ti thuash, "Çiko, un e di që ti merresh gjithë ditën duke gjetur njerëz të humbur, po mendoj që ta heqësh mendjen nga puna, un them bëjmë një lojë. Kështu si jemi të gjithë bashkë, fuzim një kukam çefti." Dhe do rastësh ti e para Aida. Do na gjesh të gjithë 1000 do na gjesh. Çu, kaç kisha un faleminderit. Okej. Okay. Një duart rogitje për Timo Leon, gjikua pullim. Timo Leon i shkuan vetë tekstet e ti, ju e dini do me thënë tashme, që shunat i shkuan vetë tekstet e tyre. Dhe nëse ju... Spate me muzikë, unë dhe. E përta një, dikush duhet të goditet. Duhet të goditet, driloni javën e parë, sot muziku... Përse muziku? A ti e relaps. A këtë qka personale? Nuk kam asgjë personale, ti është noise i shiftuar këtë herë, kështu që do e beja me noise-in, po kam frikë, të thash. Okej, të zgjidhje ora. Okej, një duart rokitje për Timo Leoni, falendej shumë Timo Leon. Sukses e vlla. Atëherë, le të ftojmë i dyti. I dyti, finalistin e dytë Romeo. Ja, vetëm dy sot. Okej, Mustafa Bunguri. E jam Mustafa. Mustafa, po të hap dorën. Sa emocione ka Mustafaj. Po të hap dorën kështu gjysë, se kur po dëgjoja Timo Leonin, më plas një stirolaps në dorë dhe jam bërë si Robert Aliaj. Të betohem. Nuk po, se i lave të bardha me plus. Si lave të bardha. Edhe unë s'po të hap dorën se s'do të bëjmë si Kristi kështu. S'do të bërë si Kristi, shumë. Sukses e Mustafa. Sukses e Mustafa. Faleminderit. Atëherë kam përshtypjen që nuk ua tha njëri, po na kanë caktuar një temër një shqiptare, kam përshtypjen që se përmendi dhe çunat dhe Timo Leoni. Na kanë thënë temën rinia shqiptare, neve me që jemi të rinj, që nuk bën detyrimisht logjik, nuk është detyrimisht e logjikshme, sepse mund të shkosh për shembull ti thuash një fëmijë 2 muajsh, a mund të na flasësh pak për benefitet e çunshtit e gjirit? Në qovë se na fletë për benefitet e qumshtit e gjirit, do të t'japim 10.000 euro. Dhe a i fëmija që e nëzirë cizën nga goja dhe thotë, me mua e keti më? Fa, a ka mundë si plak, nuk e shef që kam një punë në gojë? Plak, nuk duhet të ndërpresësh një mashkull që se e ka kokën të këcizat e një femre, nuk ka rëndësin që se është i biri, i shoqi, i dashuri, kryetari bashkisë. Nuk ka rëndësi, thjesht mos ndërprit, okay? Se për çka? Më pëlqen fakti që na kanë përzgjedhur ne për të folur për rinin shqiptare, sepse përgjithsisht emisionet shqiptare flasin për problematikat e rinisë dhe ftojnë sa pleq që nuk e di se ku i gjejnë plak. Do të thënë, dalin aty dhe thonë, "E dini çfarë shqetëson më shumë të rinj shqiptar? Po ti ku e di më burr? Ti je shumë i vjetër më plak. Njeriu më i ri që njihet ti ka vdekur nga plakja para 2 muajsh më burri thotë." Ku? Dhe thonë, gjërat të tipit që jo, po unë jam profesor dhe kam bërë një studim dhe si pas studimit tim dhe ja fusin kot, dhe më thënë ca gjërat të tipit, jo papunësia, jo emigracioni, se që nga trojnë ca. E di një kush është ajo që fërë shqetëson vërtet të rinë shqiptar, janë ato fotot që nga qënë mama që janë me kafe, me pluma, me trëndafila, këshu, fundjaf të mbarë, kancer plak, i kam vdekje, shumë i natë.
Rinia shqiptare, ne jemi rinia më e paragjykuar e të gjitha kohërave. Edhe nga kush? Nga ata që na kanë rritur. Është shumë e çuditshme. Po në fakt bën sens sepse ata nuk e kuptojnë dot problemet tona. Nuk i kuptojnë dot problemet tona sepse nuk i kanë patur kur problemet tona. Nuk i kanë patur asnjëherë problemet tona. Okej, dhe ato kanë patur problemet e veta, kanë patur problemet e tipit Enver Hoxha për shembull, ka qenë një problem interesant ose kooperativa, për shembull, ka qenë një problem i madh natkoh. Po prap. Kooperativa nuk është se ka pas detyra kursi, kështu që besoj se ka qenë as problem. Domethënë, ka përshtyrë një eksagjeron si këtë kooperativën. Po, ne jemi shumë paraqyquar. Jemi shumë paraqyquar na thon gjëra të tipit, ju jeni një rini që doni të pasurojeni shumë shpejt. Da, normal, plak, pse jo? Mua më tingëllon shumë interesante kjo, pse mos pasurojmë shumë shpejt, më plak. Edhe pastaj, edhe për këtë ju e keni fajin sepse na keni rritur me lojra të tipit, kush bën poza më të bukura do t'i çojmë në Itali. Po a them dhe njerë, kush bën poza më të bukra, do t'i qojmë në Itali. Dhe sikur mos mjafton të kjo, vazhdon të me, do t'i japim një gotë raki. O plak, a ka loj më promovuse për trafikimin e prostitutave, se sa kush bën poza më të bukra, do t'i qojmë në Itali? Dhe si mu t'i rrisësh kalemajt me këtë dhe të presësh që t'jen normal. Shiko, loja funksionon dhe këshu. Gjithë këto kalemajt, kandidatët, du më thënë, kapëshin të përdore dhe kërcenin kush më poza më të bukra, pas të hidheshin edhe bëni një poz dhe edukatoria që ishte tutoria kam përshtypjen, dhe më thënë, e zgjithë se kush i bënte pozat më të bukra, dhe më thënë, kush kualifikohesht për një Itali, kjo ishte ideja. Dhe nuk e ti me qëra fjallën se si zgjithë, sepse nuk është se kishtë në i kriterë për pozat, nuk është se kishtë në i list kriterë, është edhe kjo i referoshtë, dhe thoshtë ti mira, shumë mirë, ti e direkt për Itali, s'ka diskutim, ti besa interesante, po kjo është më shumë stil aziatik, ti më të qëmë Tajland, ndoshta, do në bëje punë Tajland, sa keq në gjanë, kur e thua kështu, në gjanë shumë keq, nuk ka qena që keq, ishte thjesht një loj për kalemaj, nuk është se ishte diçka për të marrë seriosisht, nuk është se e mori njëri seriosisht, kupton? Përveç se në fjerë e morë shumë seriosisht. Kam përshtyven kanë qenja dy bavallarë në fjerë që ishin, po shikonin këtë lojën dhe thanë, shumë interesante. Gjithi unë ka fjeri që po në ndisni, nuk kemi asgjë personal, jo kam shumë gjanë. Unë jam nga Dibre Plak, ne jemi nona e memeve në Shqipëri, okej? Okay? Kështu që është thjesht humor, dhe akord, mos u mërzisni. Por shiko, nga anda tjetër nuk është se kanë shumë faj që në paragjykojnë në të rinjëve, se dhe ne nuk jemi se jemi aqë normal, kuptam, do dhe jemi pak edhe ne, për shumë, kemi këto manin e madhe për të qenë të famshëm në internet, kemi gjithë manin për të qenë tiktoker, pas një ditë një gos, për shumë, që kështë të nëzirë një video dhe thoshte, tani të bëjmë gati, sepse një shoqja ime ka ditë lindjen, okej? Okay? E thash, okej, okay, duhet bëjmë të gjithë gati se ka kjo shoqja jote ditë lindjen? E ke problem po se erdha unë për shembull? Unë se kam shumë qejf të vi se ju jeni nga 12 vjeç dhe kam përshtypjen duken si pedofil, nuk besoj që është vend i dur për mua aty. Po kjo mani ka filluar ka shumë vite. Kjo mani ka filluar ka shumë vite që me YouTube-in. Mbaj mend për shembull kur doli iPhone 6 edhe njerëzit ishin ca YouTuber-a që e kishin krahun këtu, dilnin dhe bënin ca video të tipit mos e blini iPhone 6-ën. iPhone 6 është telefoni më i keq të gjitha kohërave. iPhone 6 përthyhet. Nëse ti e merr iPhone 6-ën dhe i bën këtë, përthyhet. Si ka mundësi plak, nëse i bën këtë përthyhet, edhe e postonte videon dhe të gjithë moshatarët tjerë tonë që komentonin nuk ka mundësi iPhone 6 është telefoni më i jashtëzakonshëm i të gjitha kohërave. Nuk ka mundësi që të ndodhi kjo, dhe ky bënte një video tjetër dhe thoshte, "Ju për ju që nuk e besuat videon e parë, do ju tregoj në videon e dytë se si përthyhet iPhone 6. iPhone 6 nëse i bën këtë, përthyhet plak. Kush do ta kishte menduar? Kush do ta mendonte që nëse ti ushtron të gjithë forcën e një mashkulli adult që merret me palestër për të përthyer iPhone 6-ën, iPhone 6-ën do të përthyej. Si ka mundësi plak? Okej, okay, kaq ishte koha ime, ju falenderoj shumë. Okej. Okay. Një Eduard Rokidhja për Mustafa Bungurin. Mustafa, bravo, na kënaqëm. Suksese sonte. Shumë suksese. Dhe është momenti, bas me ty këtu në skenë, që ne të hapim televotimin! Po, pse nuk e bërë shumë? Të hapim zyrtarisht televotimin! Okej, okay, televotimi u hapim okay. Të si. Numrat e telefoni keni të shkuatur këtu poshtë ekranit, keni dhe emrat, nëse ju pëlqeu Mustafaj dhe doni që Mustafaj fitoj 10.000 euro,
Shkuani, mjafto të shkuani emrin e Mustafajt dhe nëse ju pëlqen Timoleoni, mjafto të shkuani emrin e Timoleonit në numrat e shkruajtur poshtë ekranit. Mos harroni, keni mundësinë që të dërgoni deri në 5 mesazhe, okay? Numrat do dalin gjatë të emisionit në ekranin tuaj. Keni të drejtën të votoni deri në fund të emisionit, sepse çuna do të rikthehet në pjesën e fundit me një tjetër material të pakufizuar nga temat tona për shefin e tyre që do ta shkrin talentin. Mustafa, gjithë mirat. Mirë dhe sukses sot. Pa publicitet, po përpara publicitetit, Edea, të lutem, na ndero. Shkruarat, që të njeni mirë ju që se keni njohur në afër, si që fata unë rastinë, nderin, mundësinë dhe knaqësinë. Më mirë humori që bëjt dikur apo sot? Ti e kënë të rëzirë, mor bërëzirë, i fut një tralala e në regullë e ti. Që para humori bëhesh me shumë finesë, me shumë tashive dhe në banalitete ka. Fëmijët e moshave 5 deri 55 vjeç janë akoma më delikat. Në këtë periudhë kemi të bëjmë me formimin e karakterit, me zilin e të pruar për lodrat, me sëmundjet karakteristike, me daljen e plotë dhëmbe, rënjen e plotë dhëmbe. Ska umor sot? Dikur, më i përshtatshëm. Në gjatë diktaturës, normalisht kisha censur, kështu që ishe detyrum që të kisha një lloj tjetër umori. Ja, po pse në gjasojnë me këtë? Krejt, mor krejt, që flok ka qorel, me dy vetulla. Me disy që me t'jallë dekun. Pos 90-a pastaj filloj t'alli me diktaturën me atë që zbëja do t'për para. Diabet! Kjabi! Diabet! Mos! Sot t'alli me njënit tjetrin që atë temun. E hoqa Eminin. Ti do t'a heqesh Eminin? Dikur për shumë ka qenë nuk e di nga më popullorët. Fadil Asa, i Dursit. Për që o bab fri gjumë, si ke i lavë? Nuk flenjë. Nuk ka burë të vinë gjumë pa morë kisë në parë. Ka pas më shumë hare e se kjoj sot me. Aktorë të portokalisë të gjithë. Shumë pa. Vazhden tjena do të portokalisë, shumë mirë. Yje! Mi mbrëma! Mi mbrëma, yje, mi mbrëma! Lejdjor, une e pëlqej shumë edhe në reklamat që bënë kur thëtë ok, Selvije, e shumë. Po ceo vete me banane do futet gjeja në Shqipëri, nuk do futet njërë dhe me udhra. Humori dikur apo sot? Dikur. Po pse? Sepse ishte i vërtet. Kam një hal të madh bile, kërkojmë një malarik, malarik! Me vrik, kemi o kemi, kemi brigadier Sefa. Sta pëllën të gjatë fare, po ju para që të lonë në punë. Po ty është në banalitet dhe e këtyre që po të gjëjmë sot, është më mirë të mbydhësh televizorin sa të ndjekësh humorin e sotëm. Transicion,
I qik në dhimi, për të kaloj. U kthye në studio pas i materialit që kishim përgatitur me Bujar Kapeciun, aktor, regjisor, me Elma Doresin, regjisor e teatri, Ledjo Lako, komedian, dhe Albano Bogdo, komedian. Ju falënderoj shumë që jeni me ne sot në studio. Nuk e di se keni një të qeshur të brëndshme, ju të dy njerë, se keni një të qeshur të brëndshme, po do doja të pyesja zotin Bujar. Të gjithë në materialin që ne kishim regjistruar, po thuaj se tha një zëri, humori është shumë banal ditë e sotme. Mendimi juaj? Është mendimi tyre. Po mendimi juaj? Mendimi im nuk është ashtu. Ka një ndryshim nga e kaluarën e të sotme. E kupton se në qovë se në të kaluarën ka qenë një diktaturë, ka qenë një kontrol shumë me i malë, dhe duhet kuptonjë që kishte estradat të ndryshme në për qytete, dhe veni një qfaqje në 3-4 muaj. Kurse sot është një gjeja zakonshme, që nuk ka qenë dikur, pra gjdo javë, në televizionet të ndryshme ka spektakle humore. A meritoni Duart Rokile kjo? Nuk është e letë të bësh humor. Është shumë e vështirë, sepse është një artkriti veçantë. Dhe gjatë ditës kur jemi ne, kemi më tepër dramë se sa humor. Kështu që humoristët janë njerëz krejt të veçantë. Se thonë që humori është privilegjit të mençurve. Kështu që të jesh një aktor i komedis është shumë më e vështirë se sa të jesh një njeri i thjesht, ashtu si që mund të jesh edhe një aktor i dramës. Aktorët e komedis janë të zgjedhur, janë të veçantë. Charlie Chaplin thoshte që artisti lind nuk bëhet. Pra, këta kanë lindur si artist të humorit dhe janë shumë të vlerësuar. Përsa i takon asaj banales dhe jo banales, kjo është vërtet që herë mas herë në spektakle të ndryshme ka dhe që a quajmë banale. Nuk është problemi i fjallës banale. Pa nuk është banalitet i edhe interpretimit të dobet, edhe ajo është banale, do më thane, e pa pranushme. Elma, ka banalitet sot? Unë nuk e ti se qëfar quajnë banalitet. Dëmë thënë, këtë problem, ose më sakt këtë tem, e kemi asur edhe në teatër. Dëmë të këveprat artistike, më sakt të këdramaturgjia shqiptare. Unë jam e profesorin, dheri tani. Dëmë thënë, të bësh humor për para në kohën e diktaturës, apo në vitet 90, në hyrën e demokracisë, njerë në vit zhvilloj një emision humori. Natën e vitit 3. Dhe do s'do brënda ati viti, dhe me thënë edhe drut jesh, normalisht do dali diçka e bukur. Ndërsa sot këto njerës shkruajnë dhe dali në sken gjdo javë. Që të shkruajsh një skenar, unë kam provuar një sezon vetë, të shkruajsh një skenar gjdo javë, të dalësh këta i shkruajnë vetë, këta dalin interpretojnë vetë, e normalisht nuk ka asë banalitet, se për shëmbullë. Të flasë konkretisht. Në teatër, për shumbull, vendosën vepra, të cilat i flasin një komuniteti apo një shëqërije të caktuar. Dhe janë hedhur në diskutime dhe kanë thënë, shiko se kjo vepër ka banalitet. Tani, ndryshe flet profesor Bujar Kapeciu, ndryshe flet Albano, ndryshe Ledjo, ndryshe unë. Kështu që në moment që nuk bëhet kylloj diferencimi, në Amerikë quen lajqet ghetto, nuk mund të flasë njësoj një banor i lajgjës geto me një profesor universiteti. Po, pa tjetën. Ledjo, Albano, si shumë mori sot, është banal? Gjo. Qa të thot motra ati? Gjo, jojo, do të temë një shka se këtu preke mune dhe... Dhe gjo, të bësh humor banal dhe banalitet funksion të humorit janë dy gjërat ndryshme. Ta shpjegoj... Marim për shëmbull një njari që ndodhe në një zyrë të shtetit që e dim shumë mirë që arë s'pej përmandemrat. Në shenë qofë se unë atë e vën skenë, është banal e bërë shumër? A jo, po varët si e trajtonë. A varët si e trajtonë, po jo, po gjo. Nëse justifikon veprimin, po pa tjetër që që ok. Pa tjetër pra, po njerëzit. Trajtojë si të duashti, a i plaku 91 vjetë që të pyrë ti, do të që banal.
Shohim ne fatin e zgjodhja Isafetin për kryetar bashkie. Gjatë kanë evoluar tash, ka mundësi zgjedhësh, ka 25 filma në ditë mund të shohësh, ka komedi në Amerikë, atë që shumë më kufizuar dhe detyrimisht imponohesh humori, kurse tani ke mundësi zgjedhësh. A ju kanë shkruar ndonjë njerë albano sa banal që jeni? Po le të shkruajnë çat duan unë. Mua jo. Në qoftë se mund të sa talent je. Humori, humori është. Humori është pasqyrimi, pasqyrimi i përditshmërisë. Po. Në momentin që përditshmëria ka eksplicitete, ka kontent adult, do me thënë gjëra si këto që përmëndëm, dhe ne i silim në sken, mund të thonë qatë duan, ne përpijemi të silim përditshmërin. Kemi sa ma afer njëzim. Publiku të thotë, kjo më kanë ndodhe mua. Ne nuk, më falë, ne nuk jetojmë në Sorbon, që ka vetëm 26 docent, dhe të bëjmë humor këshu, të kulloj nga, nga perëndia. Ne bëjmë ato që dëgjojmë. Dëgjojmë, po bëjmë. Ndoshta është me vështirë që të bësh ato që nuk dëgjon. Po, gjatë me ndryshe, po. Do me lësh të flasë. Të lësh vllajt të flasë. Ta futo. Humori do bëhet, do denoncosh fenomenet e shoqërisë, do t'i trajtosh në mënyrë. Po, tjetër. Po, orë, mua m'bën përshtypje, pse të gjithë thonë që humori në atë kohë ka pas tjetër lezet. Po, tani banalitet. Banalitet ky program, banalitet programi tjetër. Këta njerëz kaq të pikuar janë nga qielli që e thonë se çon. Jo, mos e banalis, do të thotë se në kjo. Apo është nostalgjia e brezave, sepse nëse ne krahasojmë humorin jashtë, për shembull stand-up comedy në Amerikë që çuna duhet i shohin patjetër, që është Kevin Hart ose ata bëjnë humor me çfarë do lloj gjëje dhe humori atyre është shumë i vërtetë dhe unë qesh me ata olla. Edhe nuk quhet banal. Kurse këtu, këtu quhet banal. Dëgjoj, mjafton të thuash me nderja dhe o bo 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 ndroje. Ti ke sistematizi, ti kesh edhe kocë, si e mirë. Ndoshta. Ti kocë. Ndoshta. Unë qesh me tavolinën. Po. Jo ti kocë. O ti gjyre verë, po ti. Ti vjen kocë. Po ka, a ka limit humori? Për respekt. Problemi limit nuk ka, ka mas. A do që po thoni në i në humorin e diktaturës atë kohë? Çdo gjë ishte e kontrolluar, kuptohet, por ajo kishte një veçanti. Kjo çdo humor në çdo grup, në çdo estrad kishte një veçanti. Kishte problematik. Kishte problematik. Pra, do të them, kishte problematik dhe trajtoheshin problemet e ditës, problemet e shoqërisë me humor. Profesor, të njëjtën gjë bën edhe këta. Ka probleme midis këtyre, ka probleme shumë interesante që janë tamam problemet të shoqërisë sot. Ne kupton, hyn edhe në problemet politike shumë bukur. Por erë mas here, janë disa që quhen humor për humor, me lëra fjalësh, aty ndoshta mund të kaloj din qik në atë që quhen banale. Se nuk jetë akord, Erma? Kjo është, por duhet të egzistojnë të gjithë. Normalisht, ja ku janë çunat, që kanë vite që meren me këtë format. Zotrin, se janë mbi 35. Mi s'ka problem, çunat i themun. Mos të rëgohë mosh. Ata çdo jam, ata çdo jam. Në 35 dhe 4 beqar. Ata çdo jam merren me aktualitetin, në mos gaboj. Apo jo Albano, Letjo? Dëgjoj. I marrin temat me aktualitetin. Thotë që mund të çdoj humorin disa raste për shkak të kohës fizike, sepse ne e kemi më shumë si shkon si matematikë, për 3 ditë duhet ta shkruash ta interpretosh, dhe s'ka kohë fizike ti ta punosh aq mirë. Plus janë 20 numra brenda llojit që janë konkurrencë me njëri tjetrin. Se ne kemi konkurrencë dhe me lojt brenda lojt. Se një tematik mund të trajtoj dhe a i dhe unë. Po. Aktorët me njëri tjetrin. Po, ti e të qështë konkurrencë, se unë atë do dalë që të fikë. Po, si përës kërse dia, aktorët me njëri tjetrin. Po, kjo zdo të që nuk shkojmë, shkojmë shumë mirë, po ta konkurrencë artistike. Merë këshu që ne nuk flasim, ne zihemi, kërcet ne i do lap kokës në i këshu, po pajtojemi shumë shpejt. Po, ta marë. Cili humor është më i guximshëm, një asaj kohë apo humori sot? Një asaj kohë. Më i guximshëm? Më i guxim. Tani ke liri, nuk tani thua çfarë duash. Tani merresh edhe me kryeministrin, atëherë nuk merresh dot me jo të merresh, apo ta s'uta mendoj. Mos ta mendoj, po do të bën çfarë duash. Po me shumë finesse kanë pas bër. Vërtet? Po, se kemi filma shqiptar për shembull. Një ndër to është Zonja nga qyteti, ka një moment shumë të bukur kur dhëndri bëhet komunisti nënës, si thotë ajo. Në në kur del, ajo ka një sarkazm, ka një ironi të papar. Kur se kap ironin? E, se di, aty pasaj... Kur se kap e kanë kapur? Ato e kanë pasbër, po me shumë fines, me shumë... Po sa e vështirë është Ledjo Albano që të bëni humor çdo javë? E të mërshme. Dhe unë dhe Donaldi kemi qenë pjesë të... Po ju kur kemi qenë pjesë të dini shumë mirë,
për gjeti tem këtu dhe sa të vështirë keni. Për gjeti tem. Dhe të bësh humor çdo javë, atë fast food i thon ai aq e shpejt dhe të bësh për javë, për javë, për javë atë gjë, është shumë e vështirë. Domethënë, a të bllokoheni, a bllokoheni ndonjëherë? Do disiplinë tekurt për mua, do mos përsisësh veten, mos kthesh mekanik si humorist, tash marrsh nga dhjami jot. Do vështirësi ka sa duar se të thash juve keni cëtuar dhe cëtuarit flasin ndërkohë ti pret, unë s'kam cëtuar, unë jam vetë objekt, vetë subjekt. Unë dal vetë. Tjetër në ledio, mos këtë vështirësi nuk jep njëri 28.000 euro në muaj, thuaj të. Po prandaj ja u mbyllën këtyre, pas kanë falimentu planin ta. Ne marrim pak dhe pak. Ore, jeni të paguar, që që ndodhë me këto rogature? Jo, më jo ka dalë nami që Ausa Lek merë një uaj, merë ka që... Albano për shumë merë të, se ta një shumë ndodhë me të Albano. Dijo, këto pyetje do në shëqërojnë gjithë tjetën. Pyetja parë është si i Kugoni, që do në shëqërojnë dërsa të desim. Pyetja dytë, a ju paguj në i qikë aty ke Portugalia? Pyetja dytë. Pyetja tretë është pasa, je Tiron se e Korçarti. Të bëjnë ca pyetje çuditshme, është vërtet. Kjo e rrogës është ta bëjnë gjithmonë. Pse i Kugoni mos pa kanë bërë një se s'kam qenë dhe Portugalia. Më ka thënë tjetërat duke bërë dashuri në hotel, më ka thënë pse u ndanë që bëllësat. Pse u ndanë që bëllësat. Do me thëmë, këta që thonë banale, shi sa me rakë kanë për ne. Kur do filoni, nësa kemi fillu? Kur do mbaroni? Unë do e dhja përgjigjën e Albanus. Se unë dhe nëzbërgjën? Tjesht të qova i ka, la, unë do rëzbika, tjesht i ka nga vama. Nuk se dhja dhe se a the. Vesha i ka në shpi, fillova qaj dhe mamaja. Problemi gjithmon i humorit, problemi, ku do në botë, jo vetëm këtu, ku do në botë, problemi është i shkrimtarve. I atyri që shkruaj në mërë. Okej, dalim pa këtu tani, pro. Shtu që ata janë pak, këtu janë fare pak, sa janë detyruar aktorët të shkruaj në vetë. Profesor, kam një pyetje, a mund të shkruaj të gjithë? Jo, jo, s'ka se si të shkruaj të gjithë. Nuk shkruaj të gjithë aktorët. Edhe humorë është shumë vështirë, përda janë pak njerës që mund të shkruaj, e këto të tekne ka shumë pak, por në ardhin e përgjësi tekne, nuk ka vuajtur kur për aktor. Aktorët gjithmonë kanë qenë të nivelit të lartë. Por ka munguar shkruesi dhe regjizori. Në me thëmë, ne aktorë kemi plot, po thua... Aktorët janë të skenarist dhe regjizorë. Nuk kemi skenarist dhe regjizorë. Sepse, vit për vit, sa vetë ambarojnë Akademinë e Arteve? 12 aktorë ose 12 regjizorë. Kjo është zhanër që nga ka dalë regjizorë. Ku janë të aktorë, mo? Zdo vitë në Akademinë e Arteve mbarojnë 12 studentë, 12 aktorë dhe 12 regjisorë. 12 regjisorë. Ku janë të asot? Për vite me radhore, këta 12 janë bërë 220. Ka student për aktor dhe ka aktor student. Do me thonë, që student për aktor a i vazhdojnë 4 vjetë, por nuk ka cilësin e dur, a i do të bëjë shkollën, ka dhe aktor student që investohet. Kursi për mu ponzori 1, është kursi arirë, dheri 1-1, ose 2. Ka pasion si batut 9 punë një talent. Oke. Në mos ka bëjtë, me thëmë të gjithë bashkë. Sa aktor mbaronin dhe atërët, gjithë i mbanë mëndë kurseve të jo, të gjithë kanë qënë që kanë marru për aktrim. Jo, për gjithë e si atërë aktivizoheshin, mos ka bëjtë. Aktivizoheshin, po. Aktivizoheshin, kështë gjdo ref e stratë, gjdo fshat e stratë, gjdo nërmari e stratë. Përveç e stratës që mëngon, që është... Kështë sot një film në 14 vjetë, atër e 14 filma në një vitë. Sot 3-4 filma në vitë zhvillohen, në mos ka bojë. Në pa shtetin dispozicion. Në qëndra e filmit. Sot në kanë dere. Si dojë që tjetë janë filma që... Janë për festivale jashtë. Po, janë për festivale jashtë dhe këtu s'para i shojnë njerëzit. Po, këtë pasaj du të japi dikush përgjigje nga regjia e filmit, por që këshu ndodhë. Përveç filmave që sot quen komersh, do me thënë, që kanë ecur shumë mirë nga në... Në shqitje biletash, tek neve flasë. Edhe mirë bëjnë që... Kurse, sala, jo, shumë mirë bëjnë. Përsa i përket asaj që prej ku profesori, mungesa e stratës një, se të mosarojmë, ne kemi pasur një stratë dikur me një ambient, një salë 650 vënd që më të matë se të teatrit komtarë. Kjo ka bërë një, një ndërto, të me thënë mungesat e këtëre salave. Po, pra, është mungesa strukturës, so? Po, mungesa, po, pa tjetër është mungesa strukturës. Po, pra, për të duat të flasë. Ska shtetë. Pa tjetër, s'ke salë. Ku shkojnë këto? Nuk e salë, nuk e ambjende. A marë përgjësi skola, a i ka aktivizon skola, pedagogët që i marim. Kanë filluar, dhe gjë... Nuk ishte pëse të bëllë dhe shënë e sërata.
Po pra, e mbyllur estrada, dhe është një problematik që është ngritur kjo? Është ngritur për vite me radhë kur u mbyll estrada e Tiranës. Është ngritur edhe ja ku jemi sot, është pa estrada. A do i ndihmonte të rinë të shqiptarë të cilët kanë dëshirën që të merren me humor? Ja ku më ke një ndër brezat e rinj po e quaj ende vetëm si Ledio. Sot kemi teatrin e Metropolit. Dikur ka qenë ambient i ish estradës Tiranës. Teatri Metropolit është një teatri që zhvillohet me që i jepet dorë të rinjve. Dikur ka qenë teatri komedis, sot është teatri eksperimental. Që prapë është një strukturë, është një institucion i cili prapë shërben për të rinjt. Elma, dhe, nuk mendoj se mungojnë, nuk mendoj se mungojnë teatrat. Më lejo ta çoj deri. Më lër të flas. Po të lë, më fal. Më fal se preke për teatrin pasaj edhe. Më lër të flas. E di le të rrome. Po i fole për teatrin. Jo, për teatrin preke mund. Dgjoj. Sot për shembull që flasim është rikthyer një festival i të rinjve tikur që ka qenë në teatrin kombëtar. Dhe ku aktivizohen diku rreth 18 regjisor ose 16 regjisor në vit nga të rinjt. Kështu që ka një mundësi. Ka një mundësi? Po, ka një mundësi për aktorët e rinj që diskutuam, regjisorët e rinj, skenografët e rinj dhe dramaturgët e rinj. Kjo mundësi sa ka që ka filluar the? Vjet, në mos gaboj, u rikthye pas 10 vitesh. Ka qenë si mundësi? Ka qenë deri në 2011-ën, pastaj u bë një pauzë shumë e gjatë deri vjet që u rikthye. Duhet ta them. Dua të flas pak edhe për humorin i cili bëhet sepse sot gjithë kanë pavarësinë që me anë të një telefoni mund të thonë çdo gjë, mund të krijon një kanal të tyre në YouTube edhe të kenë atë vendin e vetë për të shprehur. Si pavarësinë, po. Pavarësinë e vetë. Si ju duket kjo, Albano, për pjesën e TikTokut, sepse unë kam parë ca pelat të tua, domethënë ca histori që... Shikos, TikTok, dëgjo, TikTok... Nuk dëgjojnë me njerëzit këngë në për makina, po dëgjojnë ti me zëtë lartë. Këto rjetet sociale, këto janë personale, se cili bënë qatë dojka... Po prapo, ashtë i kanal për të shfaqur... Jo. Po nuk e provove vete në skenë ose në televizion. Sepse po dali shumë teori sot, e marr nga një regjisor, një miku inë që më tha, të gjithë mund t'jenë artist me një telefon në dorë. Qa më të nërë? Ja, ne, kush është me e thjesht, TikTok-u apo skena? Si? Kush është me e thjesht, tu është TikTok apo t'ju për skenë? Po, sigurisht që TikTok-u më që se kjo nuk ka diskutim për e... Ate, arti, nuk është i thjesht. Ta ndaj e bëjnë disa individ. TikTok mund bësh i fam për bësh viral, po s'mon kesh vlera. Fakti, kam dikur edhe unë një qikë në TikTok, këto që bëjnë humor, dhe jam shumë dakord sepse shpërndajnë e kanë ato fansat e tyre, ndjekësit e tyre. Nuk më ka pëlqyer fakti që është marrë pasaj nga TikTok-u personajë dhe ka dalë në skenë. Sepse këto gjëra dhe provohen. A ka personazhe nga TikTok-u që pasaj ka ndalë në skenë? Po, këto skena i provon, mund t'i provosh. Nga që jemi i t'i brezë, se t'i shikoj t'i shakit. O, ka ndodhër. Që t'i shikoj, se jemi dhe like, t'i erdhe aty. Po. Të ka ndodhër, Romeo, të ka ndodhër personazhe nga TikTok-u, ka ndalë në edicionet e humorit. Ka i nasë, përgjë shumë lekë, sotë për mua, nga bërë një bluz 600 pound, nga bërë Romeo është i djallë që në banë fjallën. Ok, nga TikTok-u nuk duhet që të darësht nga TikTok-u në skenë, sepse skena, si shpo të shëllet, jo shumë e vështirë. Po, duhet të them një diçka tjetër, që duket si e parënësishme, më rëndësishme. Sot shkruajnë plot njerës, tregime, libra, romane, plot. Keni vënëre letërsi humoristike, që nuk ka. Po pëse ndodhë, pra? A të dhëmë kjo profesor? Po, sigurisht. Po nuk është e letë, nuk është e letë. Njeri unë më këllaj më të apërsh për të qarë, ose për të të reguar një histori, po për të apërë për të qeshër me një humor të vërtet, e këtëm të përgjallit, e shumë në qëtë. Po në është taktyre njërëzë që, ja për shumë Albano është ideal që ka shumë humor, por iniciativën për të shkuar të një librat, nuk është se ke marrë. Nuk ka krimtari humoristike, nuk ka shkrimtar humoristike, si s'ka qenë dikur. Do investosht një vëndë. Oke, në dramaturgjin shqiptare ndodhë të kundur të profesor, ju e dini, se ju e një ndërtoqë dhe shkuar një komedi. Profesor, si mund të kultivohet kjo? Si mund të kultivohet kjo? Kjo kultivohet. Shiko, kjo është me dhundi, kjo është vetvetiu, sepse edhe i që u bë aktor dhe kjo u bë aktor, janë të lindur, kanë filluar. Po që ma nuk janë vetëm aktor, që ma dhe shkruajnë vetë. Por problemi kjo është duke filluar nga shkolla për ata që studiojnë për letërsi, ata që studiojnë për teatr, për skenarist, të gjitha ata duhet të pregatitën edhe të kenë të gjithë. Pasaj, kjo është edhe e thamë, me humorin është dhundi. Janë të lindur ata që mere me humorin. Po, a është e vështirë...
Do të bëj një pyetje. Sa e vështirë është një aktor humori të bëj dramë dhe një aktor drame të bëj humor? Kush më e vështira? Kjo është pyetja tipike që bën një aktor që s'ka mbaruar akademinë. Po, shumë mirë. Unë jam autodidakt. Një që se ka fituar akademinë. Dosta e fitoj dhe e lash. Dosta këtyre ju vjen i nat. Ju vjen i nat ose e fitova dhe e lash. Është kjo varianti vjet që fitova. Ja Romeo për shkakun është i paaf. Është i paaf, ka 17 vjeç në televizion se ka fituar dot akademin. Ja pra çfarë ndodh kur ja ka çfarë ndodh kur na 5000 lekë një. Jo, ju dua publiku im. Një djalë pas shkollë. Publiku im ju dua, besnik të jemi një tjetër, ju dua. Ju më keni shtyrë që unë të lë shkollën dhe ju dedikojmë ju. Ju dua. Ka aktor. Smirë sa të ulin kokën. Ska problem. Në tuaj profesor, mos të merim i që të... Ka aktor të cilët janë të profilizuar. Do më ka që kanë kapacitetet, mund të luaj në dramë, në tragedijet, por nuk mund të luaj në komedi. Ka aktor të tjerë të cilët janë luajnë edhe në komedi, luajnë edhe në dramë. Ato janë aktorët rrallë, e këtonë që janë yjet e aktrimit. Nuk ka matematik kjo punë, po një komedian mund të luajë dramën. Një i dramës komedinë e ka vështirë për mua. Po, edhe unë e mendoj këtë. Sepse të bërsh humorin është shkala më. Po të flasim për rolit tonë, atë kohë sonë ka skenari me rolin e cënë rotë më rotë. Ka raste për shembull që një skenar për shembull mund të jetë shumë i bukur, aktori ta hedh nerë. Ka raste i shkruaj një aktori tjetër. Ta hedh nerë me gjithat monolog të bukur që ti e ke trajtuar, ke menduar në shtëpi, ai se punon mirë, ta hedh nerë. Ka raste që një aktori e punon aq mirë që një material mund të jetë i fut sa ngjyrë aq të bukur sa më atë material ta shpëton aq mirë aktori. Nuk e gjen. I dashur si puna kuzhinierit, mund të ketë të njëjtat materiale edhe nxjerrë një gjell ose një gatim skarë. Së përta djetë, si ta të një zhina. Pra është me aftësia. Unë doa t'ju pjëtë dhe pak, doa t'ju pjëtë. Fem dhe unë i mendoj. Do, një gjë. Unë mendoj që aktor ish aktor. Shkrimi është komik ose dramatik. Gjia e shkruar të bëm për të qarë ose për të qeshur. Aktori interpreton dyja njësoj. Mendoj unë. Kjo është ligjë universal aktrimi, nuk është se për shpikë unë dashi. Si interpretojnë të dyesë? Aktori ka për detyrë të interpretojnë rolin e ti. Roli të bënë, roli, shkrimi të bënë për të qeshë ose të bënë për të qarë. Ti do futesh si aktor, do marrë rolin dhe bësh njësoj. Një pa janë prirje të gjë. Janë prirje të tjerë. Êshtë aji nuri që i themi ne, nuri i aktorit komik. E japësh rolit nuk komik, do japësh rolit nuk dramatik. Edhe një mënyrë sësi, a i të jepë kënajsin. A i kërse aktori që nuk është i komedis, nuk të jepë. Për pëllitet sa të dojë. A i të bëndë për qarë, jo për... Shiko, një aktore luan... Të japë një shumë falë, Elma. Roland Rebicka. Po. Jovan Bregu, nuk e njihni, me emër. Ndjes pak. Është, do me thënë, komedianë mi madhe evrë në Shqipëri, me tek rolë. Unë e kam parë në komedit të tjera, që e ka trajtua rolin në mënyrë dramatike, s'ka pasur asgjë për qeshur, si e ka është faqja që janë 5 persona, që është doktori vetë një në pejtyre. Të gjithë me uqe, ka bërë gjithë teatrin kombëtar për të qarë, një komedi. Kotë, për shëmbull. Vetëm nuk ka aktori e luan dhe një aktori mirë luan dhe dramën dhe komedin. Neve në skenë themi nuk ka aktor të vejshële apo të mdhenjë. Që do të thotë, një aktori mirë, përshumë në ka ndodhur në rastin e një teatri, një shfaqe apo një filmi, një aktor në rolin kryesor mund të këndodhur që dhe ka qëduar. Si që kundur ka ndodhur që një aktor në rolin dytësor apo të tret, ka shkëlqyër. Su që aktori që është aktor, e luan edhe dramën dhe komedin. Bitë gjitha, do shtoja vetëm një gjithë të fundit, të luash komedi, pra të bësh humor, është shumë herë më e vështirë se sa të bësh një dramë. Dhe me thëmë, drama për mua, si regjizore, është gjithë më e thjerë shumë të ndosë. Ok, do të bëjnë pjede serioze për të mbyllur të panel. A kam shpres unë? Ti e talent, me. Për dramë. Po për komedia, kam shpres. Të ndajnë bashkë. Të ndajnë bashkë. Se s'ke shpres, ti e talent. A, jam talent. Po je, po. Ja kaqë, ja kaqë, se u lodhë. Po ti e ke provu skenën. Po ti e ke provu skenën. Po ti e ke provu skenën. A je ka provuar skenën. Romeo e ka provuar skenën që në Vlorë. Po.
Albano Bogdo dhe Ledi Olako nuk do të largohen, nuk do të largohen. E kam mësuar qef, po mësuar Albano e kishte mësuar qef të panel. Nuk do të largohen sepse do të takohemi me ata në pjesën e katërt të emisionit, sepse do të gjykoni, do të jeni në juri dhe do të gjykoni, po, do të bashkë. Oçe, oçe, kjo është pjesë e dytë. Kemi pjesën e tretë, mbaro noizi. Vazdojmë, jemi bashkë, do gjykoni materialet e çunave stand-up comedy, se lësojmë çmimin e madh. Si pas votave të publikut, 10.000 euro, që Gjulani që s'morët pjesë. Atë futa mund më Albanë. Atë mund konkurrojnë me me. Falenderit, falenderit shumë që ishit sot me ne. Jemi në studio me Alt Market, me rjetin më të mirë të supermarketeve në vend, tek i cili do të gjeni jo vetëm produktet më të mira, por do të gjeni edhe çmimet më të mira. Dhe jo vetëm çmimet më të mira, po dhe shërbimi më të mirë, sepse Alt Market ka gjithçka për ju. Falënderit shumë Alt Market që mbështet emisionin Më lër të flas. U kthyem në këtë pjesë të tretë e emisionit. Ta mendosh është... Faleminderit. Është puntata e fundit që do t'jemi bashk. Sa i natë më vjen. Realisht do mungoni shumë gjatë verës. Të gjithë ju këtu edhe ju nga shpia që s'ju di fëtyrat. Po ti mund t'i bësh ta një foto këtyre për shumë. Dhe për t'i kujtuar mund t'i shkosh në telefon. Okej, po. Ej, mos haroni të votoni për dy finalistët e stand-up comedy. Vazhdoni të votoni sepse me votën tuaj njëri prej dy djemve do të ketë mundësin të fitoj 10.000 euro. Mos haroni, e? Vetëm vazhdoni. Votoni. Okej, Romeo. Kalën të kë i ftuari i dashur. Por tani është momenti i ftuarit kryesor, a i që do të mbyllë të sezon. Donald, jem mbret, la. Jam mbret? Po. Por e kush do vit tani? Kush do vit tani? Ku do vi mbreti jo? Mbreti? Ku do vi Alfa më? Ftojmë në studio pa u ngurkuar Noizi! Publiku në këmb! Noizi! Atas, hajtje se do kënaqe du. O, sa bugur. O, sa bugur, pasikoje pak publikun. Dija, herës tjetër, sepse këta duan shumë vërtet. Herës tjetër duhet i premtosh publiku ton, këtu, sepse këta janë të përherës këtu të këne, që do i marrës në klip, bro. E bëndot? Ha? Ja të shonim të qatë në duhet. Zirë 4-5 edhe meri në klip. Janë këshu, me pakes, normal. Do jale ju e ndorë të zirë. Oke, shumë, do për një audicion, pasaj mos u largoni për klipin e asëm. Oke, dy të njohë nga publiku, që ka apër. Stay tuned. Ej, Noizi, që bedh, la? Isla, mirë. Si e? Mirë. Por e ty si të klasik në shumë, dhe se unë gjoj ca Zinjo, ca Noizi, ca Gjelsi. Unë jam se ato bebet që e duen gjithë, ka shumë emra, e kuptos. Po në pasaport që e këti? Rigels. Rigels, okej. Po Rigels, kusht të fletë Rigels? Rigels në tretë të shemë u babi kërës në nerva. Okej. Rigels. Hajde, vlasë. Rigels. Mos e bëja të gabin. Okej. Po emri më i preferuar për ta afërmi... Kështë është? Në shkurë të rasin Gjelci, mami, motra. Oke, kocë ju thua e nea për shumë. Oke. E, gjo, nëjë si ty të rasin se prande, jo mu kod në lovat e kemri.
Ti shumë të thrasin Noizi, Alfa, Noizi Mbreti, kush ta përkëdhen më shumë egon, le të themi. E kisha këtë përgjigjën e shkruajt më parë. E kisha të shkruajt më parë. Po kjo që nga pyetja që kisha të shkruajt. Po pse pra më? Kjo ishte një nga pyetjet që mendoj se përgjigjen e ke menduar. Si, jo, parë, po më ka dalë komplet, do t'a jap një freestyle. Aha. Kush mendojnë që më përshtat më shumë, aja që më përkëdhel më shumë mu. Po, no? Që të përqen më shumë, po. E mërtimi që të përkëdhel më shumë. Së di, nuk e di. Jo? Si një ndër më të mirët në shqiptari për muzikë, kam ko që e kam atë titulli, ndër më të mirë, nuk e thash për mirë. Po mirë, po tani, tani të qëndrojmë që këto, ndër më të mirët. Te e thua sepse jene emision ndër më të mirët, apo ti beson të këvet jajo dhe që ti e më i mirë? Ti e ti gjune më i mirë. Jo, thash ndër më të mirët që më stash të fare, më stash të qoj fare. Më stash të qoj, okej, gjithë e kuptuan se shfarë me ndona e vërte. Okej, dakord, ishe shumë shumë i qartë. Dakord, Noiz, për ne dim gjithë karjerën tënde, sepse puna jote është e dukshme, unë do doja qik të ndalojë tek pjesët e tua të fillimit. Po. Si e ke nisti në fillim, ato vështirësit e para, të më thoje dy vështirësi që ty, për ty kanë qenë shumë të forta. Po. Ja do të rregoj dy raste. Rastet e parë, një për shembull, një rast me teksa po voja videoklipin kënga Kosovë Shqipëri dhe mbas asaj që bëra rritë të bëja tre koncerte brenda ditës në Shqipëri dhe përfundova me një shumë qesharake në shtëpi dhe thash. Sa vjet ke qenë në atë kohë? Po bëhet fjalë nga mosha 20-21. Okej. Okay. Okay. Edhe e para. Dhe shumë sa ishte? Ndoshta poshtë 1 milion lek vjetra. 1 milion lek? Okay. Po. Dakor. Okay. Bëra tre koncerte dhe fund fare thash wow, domethënë ka qesh? Tre koncerte. Okej, okay, u çuditë dhe prisje më shumë po. Po normal, normal që prisje okay. Më shumë. Edhe thash me vetë wow, po çe ka pak dëshpëruese kjo punë. Domethënë shiko, e shita gjithë privatësinë time që a di kur thon njerëzit që shumë njerëz e shesin shpirtin te shejtani. Mm-hmm. Nuk a beson te kjo fjalia ka ka shitur. Ti nuk është një kontratë që shet shpirtin ke shejtani. Ti shet privatësinë tatë. Ti nuk so. Unë nuk mund të jem kurrë me një person që duhet dalë në rrugë me një shokun tim të hajë kullore ose të bësh budalla me rrugë. At kam munguar. Sepse ishin shumë gjëra. Lale. Jo, at kam marr mallin shumë që të ulesh trotuar atje dhe tash suflaqja. Shiko, atë mund ta bëjmë çdo vend. Po mund të shkosh ta bësh. Jo, çdo vend botës nuk e bën dot lagot se vetëm Greqi dhe Shqipëri ke suflaqje. Nëse du ta bëj, e bëj, nuk është ndonjë problem i madh. Po jo, ke vetëm në Greqi dhe Shqipëri suflaqje, s'ke në vend tjetër, është problem. Po dhe specifikisht suflaqje, që të ulesh për shumë mall suflaqje. Të kohëve të fundit kam vendut mendoj që shikoj vëlla, nuk do ta vrasësh më një shumë. Do të mundoh me se zbën që ta mundat ose është dhe pak luf brënda vetës, o bëbon pa aji, o bëbon pa aji, o bëbon... Edhe qasit pa aji. Normal. Më qëlloj një ras, për shumë, isha në Njuk, edhe u zhjoha nga gjumi, dola në balkon, mi për para me ishe një vil tjetër, edhe më pan disa njërës. A i thjesht ka gjithë... A i se i vesur plak? Isha me të shkurtra. Okej, okay, shumë mirë. E pashu një person që përkallon të ke bashkë, më fapëm qefa dhe më bërë një shok. O vla, që ke më më? Thashëm, po do shofje, do na fikso, do na vikë tu, do na thotë foto, është foto. Po pse e vretë më një më bërë, i e shumë këshu. Thashë, ku t'i gjonë, po se ke kesi, thashë, unë e dole aty, dhe sa, a im shifte, unë e shifje. Okej. Okay. Kur se erdhe, se kërkoj a zesh, kërkoj a zesh, kërkoj a zesh, Vështirësia tjetër, po. Vështirësia tjetër ishte që në fillimet e mia ishte fakti që kushtoshin klipet, la, ose na dukshin shtrenjtë atëherë, e kupton, s'kishte okay. Kualitet. Unë vija nga një tjetër shtet, nga Anglia, kisha pa sa do pak atje pak më shumë se edhe si isha kur i kënaqur, mendoja që ora thu do funksionoj kjo sepse asnjë nga familja ime realisht nuk janë artista. Nga doli një moll mes shkurrëve, e kupton? Okay. Edhe më kërkohet një ratë që i kërkoja babi 3.000 euro, ndërkohë që babi më thoshte mu, hajde, e ke në një lokal, por nuk këtu, se kjo është ardhmja jote, kjo është pasuri e patundshme. Çli dhe kje ti... E imagino do të vetën tënde në këtë moshë që ti thoshe 7500 dhe ti jepje faturën. Shiko, nuk është... E di si nuk është parë problema jo. Jo, normalisht, jo, po them për tek... Por që
Në lidhje me karrierën muzikore flas. Do ishte gjuna ta kisha lënë mbas dore. Okej. Si duket atë? Si do ishte gro por si gjuna, po ta. Do ishte gjuna. Po e këto tirimëndje solla. Noi si ke nxjerr albumin përpara pak kohësh me 22 këngë. Mos të gaboj. Edhe mua një nga ato këngët që më pëlqen më shumë edhe më bën më shumë përshtypje është kënga Je i lumtur. Është histori personale. Është personale, që kam vendosur ta shfaq pak. Tja, t'ja tregoj edhe njerëzve. Okej, ti Noizi shkruan vetë tekstet apo? Kota, këto pyetje. Është ajo këngë është i lumtur dhe me tekstin dhe më ka melodit disi që mund të bëjnë të lumtur melodit, por teksti është pak si më thon Toyza hidhrues për fatin tim. Okay. Sepse realisht dikush ma ka bërë këtë pyetje dhe ai më bëri pyetje dhe edhe ma tha edhe si gjys përgjigje. Dikush ti nuk lumt, e do thot kënga thot dikush dhe ma bëri një pyetje ai i lumtur. Po dikush ti nuk e ndan gjinin apo jo? Dikush. Është çun. Okay, nuk e njifja, okay. Nuk e njifja okay. Personi, isha në avion. Aha. Okay. Edhe po ktheja nga një shtet, nuk e po isha i raskapitur. Edhe po shëndisit ka parë ty të lodhur këtu. Ishte Ana Shmeje, kupton? Okej. Okay. Edhe më thaje, ore, tha me këtë jetë që bënd, ti tha, je i lumëtur, gjithë të femra, leke, okay. Ashtë dhe në time, ato shifni, u vitë në shifni ato që vendosë unë të nëzjerë. Oke. E ju tonë. Se realisht, dhe, jo shumë, jo vetëm artista, po ti të shovesh edhe njerëzit që nuk i kanë mundësi nëzjerën gjëra pa vërteta një sekund. E di që a mendojnë, di sa mi që të bëjnë, sa mi që ty njerëzit bëjnë këto pjete në avion, se unë për shumë në avion erë në fundi, dhe qatë gjova? Gjova dy gra në gjithur që po zjeshin, i thosh një rrët jetës. Moj fjeri ishë malakas! Fjeri ishë malakas! Moj fjeri ishë malakas! Mos të prego mua se unë e di fjeri ishë malakas! Për të marrë atë përgjigjen që të bëri ai tipi në avion, ti Noj, zje i lumtur? Nuk mund t'jem 24 orë i lumtur, jam si drita, fik ndis, të më kam e lumtur, ka brylla, jeta ka brylla, ne din gjithë, së të thamon ma si gjithë tre poshtë i djelit. Normal. Sidomos kur je në qëmër vëmëndjës non-stop, sidomos kur je një ndë më të mirët, ka brylla non-stop, ka non-stop grusa, ka non-stop stuhi. Një, për një. Dhe së mund t'jesh gjithë kohës i lumtur? Normal që jo, se besoj, nuk e di, do t'jesh jon vetë. Ok, ti te kënga, thua dhe diçka tjetër, ju luta zotit, largomi armisht, pa pritu fillova të humbisja misht. Po, kështë ke humb nga misht e tu? Po shiko, pos humbe misht nuk je rritë si person, nuk... Ke humbur misht? Normal që po, jo vetë mu, po gjithë ne besoj këtu, kush misht nuk humben kur jenë fëmiri që duhet shoqëria pa interes, kur je i vogël, që është shoqëria, edhe kur dashuron për e të parë, kupton, kur dashuron në teenage, është nuk ka interes aty, s'ka as lek, nuk shef as sa i fort je, thjesht e donë pa as qëlloj interesi. A me ndonë se sot... Nëse si e rritur, atëre s'ke humë miqë, nëse e rritur, në gjithë ne kemi humë miqë tu. Edhe kjo është dhe teksi, luta zoti largom një armiqë dhe papritur, fillova të umbisja miqë një nga një, zërës e ku jemi gjithë një të minë. Jo armiq, po... Me guptoj. Dakord. A me do se shdoj gjë sot sillet rreth interesit? Jo shdoj gjë, s'ka si tjetë shdoj gjë. Po, një pjesë madhe po. Sa përqin? Nuk më ndaj me përqin, jo po një pjesë madhe po. Sinqerisht, unë... Unë për shumë të kashtë dhe për time. Oke. Po, normalisht, situata ime nuk mund të kënë gjithë. Unë, moshën 36 vjetë sa e mësot, nuk mund të kemë shokë të ri. Edhe nëse të kemi shokëtri, është përherë shoqëri që nga bashkon interesi, nga bashkon puna, po së du më tonë që është shoqëri e keqe. Edhe nëse bashkon interesi, nëse bashkon puna me dikon, nuk do të thot gjë që interesi është i keqë, kur interesi është i përbashkët. Edhe mund zhjesh diçka pozitive nga jo. Po tjetër, normal, jo, sumir, jo. Me që se jemi të shokët, ne këtu kemi disa shokët të tutë, edhe ti duhet të zjedhë se këtë kemë mërë shumë shok nga këta. Oke? I pari është një miku jotë, edhe është një miku jonë, Blerimi, Destanje. Këtë se kam shok hiqë. Oke? Këtë po. Oke? Kemi Varosin.
Kemi stresin? Asë këtë se kam shok. Se ke shok asë të? Asë të. Okay. Po ju li limanit? Këtë po, yllin dhe Varosi. Yllin dhe Varosi ke shok, okej. Okay. Ndarja ishte, yllin dhe Varosi janë stresi dhe blerimi. A di pse, a du të rrejnë që të bugur. O blerim, o vla. Të grisi kjo. Ate, me bëmi thonë Varosi, te kisha 10 kundër të nëse yllin, te janë dy bebet më të vlajë që i kam unë shëqërinë. Mërzita, në? Janë këta gjelosë. Po të ku qarë shumë të mërë dhe një kësë të rëndë. Derimi së mërzitat, oke? Oke, derimi dhe stres jo. Oke. Unë kam një pyeti tjetër. Vajnë. Kë kemë shumë shoqë. Oke, kemi. Kjo është një, Loredana. Oke. Kemi dy Dhuratën. Kemi tre Elvanën. Cilën kemë shumë shoqë? Ajo, Lori, she's a G. Dhe kam si shok gangster. Dhuratën. Okej. Lori është shoqa gangstere. Gangstere. Dhuratën e kam sinqerisht si motër. Edhe dukemi paka shumë, e? Okej. Dhurata? Po, Gjani. Gjani. Dole, Gjani, Gjani. Si motër, okej. Ore, hëndë, s'ka gjithë. Përse Elvana e ka gjithë Shqipëria. Elvana e gjithë. Okej. Shumë nice. Super. Okej, të ndalim pak të kë Alfa Show. Êshtë në 4 kursa për ja. Qa do bësh në 4 kursa? Në sheshi në Tereza, qëfar do ndodhi këta erë? Sipse vjetë ishte ajo pika kur more ku ti ishe me stresin që dollë dy bashk. Qiko, do t'ash kemi një marketing plan dhe nuk mund t'i zbulën gjithas. Sigurisht që do marim pjesë dhe jenë këngtarët që janë tëftuar në albumin Alfa, që do thotë Galli, Sera Basta, këj Lakrim i Francës, këngtarët ta në Ylli, Kresha, Dhurata. Do jenë këngtarët, do me thënë që ka një bashkëpunim e të? Ato që marim pjesë ka albumin Alfa. Oke. Albumi, performansa ime do jetë totalisht live, si që ishte vitën e fundit. Do kam vendosë që të këndoj këngët e fillimit mija, albumi pak më ndryshe, edhe albumin Alfa të dy. Në mesi nuk kam qef të këndoj heqë. Të më thëmë bëhet fjalë për 2009-2023. Komplet që kam bërë këngët e mesit nuk do i këndoj, përveç se bashkëpunime që kam me këngëtarët aty brënda. Po përse se... Oke. Edhe një detaj tjetër. Një detaj tjetër. Skenën kemi vendosë mos të kemi nga stadiumi, nga falë, nga... Nga universiteti? Nga universiteti, pa të jemi përbalë universitetit, përshkak se edhe fundit këtë mundësit në shofin, edhe plus në dzenë dikur edhe një 4-5 veta më shumë. Oke, po pëse një stadiumi edhe në shërshë? Ola, e ishë një... Stadiumi ka gjërët e mira, ka sinqërisht mira, duket bukur. Shumë njerës më të rinë të ullur nëse janë të lodhur. Mi po stadiumi jo në është dizajnum në atë lojforme që nuk të mbyt eko. Unë vendosa dy gjëra, atë do të duke që t'i them njerëzve e mbusha stadiumin dhe thyva rekordin edhe mos të ngjojnë asë gjë. Më thënë vetëm një rëmuj zhurme edhe hajtë një gazetën përstaj. Apo du t'japë apo du t'japë muzikë kualitet që mos kemi probleme jo basi, jo sinqerisht. Delay, është ai problemi tjetër që është delay. Oshë, të lojë të një të. Që është dilemë? Dilemë që imi zërit ja të rëgjë më pasakë. Që ishë kualitetin e muzikës, kualitetin e muzikës mund t'ja apësh vetëm njerëz e para, edhe ato që do jenë ullur, do më dhënë drejt me skenën. Njerëz që janë lartë edhe anash, nuk ka shansë që t'i knaqen, ato mund t'lasë me njerë i tjetër në këshu, edhe sot e tjetë i botë së më shurlovet, në gjësë që apë thot ajeti poshtë. Ska që teknike, po? Mora pjesë ke koncerti Elvanës edhe, dhe më thonë, Elvana kënon këngë pop, nuk këngë gjithyron 100 kile, që të më qmëndë njërzit aty nga temperatura, edhe pati t'i kurët 6 rastet që njërzit ju rastet e bëllesë, u desh marrë mjekim përshka këtë cëtsisë, dhe nuk ishtë atë gush. Imaqëno në gush, po? Imaqëno në gush me këngët e mija, që të bëhet aty. Në gush me këngët e mija. Vetëm... Si dhe qovë sheshi nga ana kapacitetit në zënë më shumë njërë. Por e se po më presi nga një shok për këto tavolinat, se i ke... I ke mërtor me emra këshu, i lirë këshu. Po,
Shiko, në vend se të përdornim gjëra bazike, jo gold, jo platinum, jo silver, jo bronze, bla bla bla, vendosëm vendosa ose edhe vendosëm gjithë grupi bashkë që përdorim pse jo emrat tan Ilir, janë shumë bukur edhe mos është gjë Ilir Shaqiri aty që merret me logjistikën e kësaj. Edhe bën marketing emrit vet edhe. Pa jo, s'ka nivel. Jo. Sinqerisht u bë për ta kujtuar edhe shqiptarëve pak. Dojnë ta ulant. Eksakt, ta ulant, dardanët, albanët. Kush janë më të fortët? Nuk ka, aty jemi gjithë një. Hajde tani kush ta ulina me shtrenjtë, po lere tani kush ta ulina me shtrenjtë. Ë, tek elita. Aty jemi gjithë një, jemi në një fushë betaje, po jo nuk është betejë për luftë, është betejë për tuar këtu. Vetëm se kanë frikë se aty do jetë çik fresko burr. Jo pse? Po, mos e merë shumë brim. Ah, si kur t'ishim. Kote, ke vërës t'ishim. Në stadion, kejse është vape, ke vërës t'ishim. Në nërshesh, se mos frim qik. Ah, si kur t'ishim. Okay. Po, bjo, unë do marë masat, unë vitin e fundit mora masat që t'i jepi a qitë njerëzve uj falas, që i ratë dikur edhe 21.000 bidona falas. Këtë vit do mundoj t'a bëj 2, edhe pse nuk do jetë aqë gjatë sa vitin e kaluar. Vitin e kaluar kishim 20 këngtar. Pse nuk vendosën ai patatim, për shumë, falas? Dhe ti e t'imë shumë, se duan të rëndë t'imë shumë. Dakord, është tre. Dakord, në nëjës, po e ke menduar dhe e bërë zdo vit t'i gjë? Me shpesë zotit, me adhën zotit jetë, me ndoj t'a bëjë zdo vit edhe jo vetë në Shqipëri. Unë kam qef t'a bëjë ku do ku ka shqiptarë pa fundë. Që i bje në Itali, në Greqi, është se kam dhe ko pashku, do t'a bëjë në Zvicër, bile Zvicër dë bëhet bas verës, me kismet zotit në Gjermani, do t'a bëjë në Angli, pse jo në Australi dhe në Amerikë. Pse se bëndë një në fjerë, për shumë? Bëndë një në fjerë. Ta të mërë të... Jo, shumë mirë. Nojë, një pyetje shumë serioze. A të ka ndodhë në njerë, për shumë të shkosh në përto tualetet e këture restoranteve, që kanë këtë dritë me sensor, që kur futër është ti në dizet drita, dhe që sa shkon për të urinuar, për shumë të fiket ajo drita. Edhe që jam në këshu. Imaginot të ketë një kamerë në qenë të ty, edhe e në bukur. Për me ndojnë që partë, që të fiket e e këshu gjatë të kodë. Po, përse që ju ka ndodhë të gjithë dhe, po. Oke, jo, të bemi shumë serios. Nojz, a ta ka kërkuar në njerë stresi Ferrari për një fundjavë në jugë, për shumë të ka ndodhë? Jo, se... Nuk e japë unë atit. Nuk e japë? Edhe po ma kërkoj se e japë. A i hetë shumë kejtë, ba. O, vërte? A i ka frikë nga avioni, pa i në rrugë hetë si avion. Po e di, e di, e njojë. Dakor, jo thjeshtë nuk po mendojë një situatë, për shumë që ti a japë për një fundjavë ati në jugë, edhe a i të merë për shumë në ora 4 e mëngjezi, sa ke filluar të flerës, ti e të thotë, o zemra e kapa qik të parakolpi, për shumë që është atja, e kapa qik po bërë të përse një pas, një pas do, që qëfar do t'i thojnë që se ndodhë? Edhe ti kur t'a drëgohen foto, shikon që shkap gjitë dera. Më të kisa thënë një gjë parë zë ndodhë, po ndodhë dhe bëjë si kur, më se vetë me e s'ka gjëvla e. Po ato të zinë e me gjumë i plakë. Po normale, po normale, po një derës, një pas, një pas tës, një pas dhe duhet të punë. Unë do kisha shumë dëshirënoj që ti bënim një prank ati stresit, tani që ta menim njerë live këtu, sepse sot jemi live, nga emisioni, dhe ti thoi që ti bënim në një shakat e tipit që keni marrë një qenë ose një luan. E ke vërësysh? Që keni marrë një luan të vogële dhe duhet të ambash ti nga shpia se mos lëngë të atë shpia si të ambaj luanin. Po një duhet është një kuriositet thuaj se më thot kjo i zodi luanit që luanit duhet të ushqiet me mish dele, po mish i deles vjen nga Vlora, nga i fshat i Vlorës. Të themi pa ma që të nuk kesh kujdes, se është 6 mujtë, në 6 mujtë është kujdes. Jo 6 mujtë, apim 4, se është me besushe. 4 mujtë, po do mish dele, thuaj, qdo javë, duhet dikush të vejt amani Vlorë. Njëse po njëse mund, që ta përgatisim shu që tjetë sa më reale, ti themi që do të ambajmë për klip, sepse në kemi ja 2 plane, thuaj, që të arrisim të luanin dhe të ambajmë... Po të ambajmë ti të shpia, thuaj, që unë se mbajdo, s'kam vëzë, s'm lëbaci. Edhe emri një avëm këshu... Nostre. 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 Vërman me një emi në në. Nostre. Në që i stresi pra Nostre. Me viva. Po pra Nostre, pra ndaj, se ka piti Nostre. Ose Nostres. Nostre, Nostre. Mere, viva voce. Viva voce, po. 4... 4 muaj ish. 6 të 6. 6? E?
Qa e të bon? I isha në Tiran, po më desh t'ikja se s'bon për në Kosovë. Pa, di qa kam bo? Ha? Kam marrë një klysh Luan. Po? Edhe nuk kam ku ta lejë më plak poshtë në Tiran. Po e marrë une? Pa, di sa i bukur është, është i bardhë. Ta maj une, vla, më se rujt një rakë. Po, po... Në sa tush, të shpia. Po... A pra se kjo duhet më matë ke shpia, dhe që nuk është shumë që rrinë, pa di qa problem, problemi është 6 mujsh, vla, është taj gomarë, mërë, 6 mujsh? A... Po në hamër, vla. Ku është këta shofje? Po pra ne, dështë të tash me dhone e tipi. Sa lek? Se, jo, e ka marë, unë e ka marë, po... Problemi është sa e ka angrë kamën e ti tipit edhe do me... Mos, mos... Nostre, bro, nostre. Nostre. Un, a dit fortën ti, da temi historit vërdet, shpet. Oh, je. Yeah. Shkoj me takura me ti unë në brillantin, e shkuj të ca voma aty në... A të barë për pa, e, prit shkuj gjo, prit shkuj gjo, prit shkuj gjo. Prit shkuj gjo, dil, dil aty, dil. Se ju e bëni... Bashtu o skajgjë. Wait. Po mund t'ja themi, pëse nuk t'ja themi që jemi live në emisioni? Thuaj, thuaj, live në emisioni. Po, thuaj, jemi live në emisioni. Jemi live, po. Oke, përshëndesim. Ja përshëndesim, stresim. Të t'mashtë atë bëjë punëtu. Ciao. Oke. O, zëti ma. Qa tha, e marri më thapu. Qa thua, ku ta qënë atë i 6 muajsh ta? Thua në atë. Gjosh i math, është normale, është normale. Lala të përshëndesim, bravo të qohë. Do e mbande Lalaj. E mbande, do e mbande të banjë. I ka ngrën këmë njëri. I ka ngrën qik majën, qik majën e qohë. Po qohë, po shumë mirë, ja dhe me Luanu bët, po shumë mirë, bravo. Shumë lezesëm. E morëm dhe i Luan, blak. Ore, qohë. Qa flasin, bemi pak tani, bemi serios. Qa flasin portalet. Edhe që vdete kënga aje i lumdu që e ke përmendur. Për mikja jo të sekrete, kush është po flasin portalet. Që ka thënë në Heraldo. Edhe që kur ketë lidhja, unë si bëj publike ato. Po bra, kjo është ideja. Ja fusin kotë, janë të reme njerës. Po mirë, Noizi, a do nga këndosh, si me ndonë? Po si jo, a keni mikrofon për mu? Por, jo, jo. Me mikrofonë, me mikrofonë këndoj gjithë të burë. Pa mikrofonë të burë. Këndoj gjithë të burë, vesanë. Unë doja për para se të nga këndosh këngën aje i lundur, do doja për ertë fundit i bëje thirje shqiptarve për datën 4 gusht, për koncertin më të madh Alfa. Dhe në qofë se ke mundësi, kam një C-klas, 2014, a duhet arsjes, në qofë se e thua. Me tanë. Thua e dhe... Unë them kalem djek ke konga, tashmo është bërë këgja publike koncerti Alfa. Oke. S'kemi në vetë flasëm shumë. Ne biles këtë vit këna vendosë që mos të marim pjesë në për intervistat duke bërë të madhe këtë gjë. Oke. Kemi këgja material, njerëzit e dinë. Ato që nuk erdhë nuk bënë pishman, nëse zdo vinë këtë herë dë bënë pishman për herë dytë. Edhe ku shprej 3 vjetë tjera pasaj, he? Në morë dhe shore. Viti parë, viti dytë, viti tretë, po prapë. Oke, 4 kursë njerës. Kjo i shpesh. Shumë mirë. Ej! Noizja e i lumë tur! Oke. Isi me Noizi! Falenderit, falenderit shumë sot që ishe me në Noizim. Falenderit gjithë. Kurojm shumë suksese në datë 4 gusht. Një fel të juve. Oke, ja, së më bileta, për s'kene në me për bileta. Po tani ndajo. Që? A ke nevoj për bileta, për s'kene nevoj për bileta. Oke, do bim story. Kërë një story. Ej, shqipem në pjesë në 4 të emisionin dhe stand-up comedy. Do të zjedhin fituesi me shmirë e ma 10 euro. Fituam. Klinika Europiane e Syve, klinika me mirë që ndodhet në vende cila ka mbi 15 vite që operon në treg. Aty do gjeni doktorin më të mirë në vend, Kastriot Borici, i cili kryen operacionet nga më të thjeshta, tek më të vështira të syve për fëmijë dhe të rritur. Dhe jo vetëm operacione, po dhe konsulta. Në qoftë se ti ke një lloj shqetësimi me syrin tënd, ti shko te Klinika Europiane e Syve, sepse ti do marrësh përgjigjen e duhur
nga profesionistët. Dhe location i Romeo ku ndodhet? Ndodhet e gjeni shumë kollaj tek Komuna e Parisit. Faleminderit shumë Klinika Europiane e Syve që mbështet emisionin më lart të flas. Pjesa e dedikuar stand-up comedy finalja që mua po më çuditni, mesazhe pafund po vin në numrin që kanë, në numrat që kanë vendosur aty poshtë të telefonit në ekran. Votoni njerëz të tjerë. Është shumë e rëndësishme për fatin e këtyre dy djemve që po konkurrojnë për 10.000 euro. Po vazhdoni të votoni. Mos harroni, keni të drejtë të votoni deri në 5 mesazhe, okay? Ftojmë tani Donaldo, ftojmë Mustafan, do ndryshojmë pak radhën. Po, sepse kanë stand-upin e dytë djemt apo. Po, ja, është momenti stand-upit të dytë. Ftojmë në studio Mustafa Bunguri. Mustafa, më takove një në fillim. Mos e shafojmë, më takove një në fillim. Është dhe vap. Për ata që se kanë parë pjesën e parë. Okej, po, për ata që se kanë parë pjesën e parë. Se bësha ka gjithë e kanë parë pjesën. Dëgjoj çik se kemi dhe Ledion dhe Albanon aty që do të gjykojnë. Do t'i marrësh një koment nga çuna atë, kupton? Okej. Unë nuk më thonte emocionin finales. Okej. Dëgjoj, ju artistat e rinj, i shtypni apo i ndihmoni? Ja të flasje vet. Nuk është se do t'ju zën vendin plan. Ja ti na njeh të dyvet, kemi shtyp gjene jo. Jo, se ka shtyp. Romeo kemi shtyp. Kemi shtyp? Ne po kemi shtyp, ti ke nga skena po. Okej, okej, shumë mirë. Ne kemi shtyp për dal nga skena po. Po plan. Okej. Mustafa, shifë mi çmimin e gatje. Sa më mirë ta bësh performancën, aq më afër çmimit tia, okej? Faleminderit. Okej, do të kitë për Mustafa. Albano Ledio. Okej, po shikoja dje një dokumentar që fliste për sistemet e trupit njeriut. Sistemi kardiovaskular, sistemi tretje, sistemi nervor, këto. Ishin shumë, në fakt, e dini kush ishte sistemi më kompleks i njeriut? Sistemi më i komplikuar i njeriut ishte sistemi i jelbenjes. Ishte shumë, i dyte vinte sistemi tatimeve. Ishin shumë të komplikuar sepse një gabim i vogël në këto sisteme të shkaktonte probleme me shtetin, me pronat, të ndante nga gruaja, nga familja. Ishte shumë interesante. Nuk e di, ju ndodhe dhe juve të keq kuptojnë me njerëzit? Nuk e di nëse e keni vënë re, po mua më ndodh shpesh. Nuk e di pse, në fakt, nuk është se jam provokativ fare. Po, më ndodh shpesh. Isha për shembull një ditë kisha dalë me një shoqe, edhe e pyeta me çfarë merresh, i thash. E tha, unë tha dikur merresha bëja ca kavanoza, bëja ca natyra të vogla brenda kavanozave, dhe i shisja ishte si suvenir. Shumë interesante, i thash, shumë e bukur. Tha, po, dhe, po nuk ja vlente, kështu që tani kanë filluar të merren me fëmijët. I thash, po a ka kavanoza kaq të mëdhenj? Thash, sa... Jam edukator e kopshti, tha. Okej. Okay. Ose një ditë, për shembull, isha me një shok edhe më tha, plak, tha, e di që kështë ndodh Florit. Kush është Flori, plak, i thash? Flori më burtha që e kemi pas në klasë të parë. Nuk e mbaj mend, thash. Flori më burtha e qerosi me syze me mjekër. Qerosi me mjekër në klasë të parë?
Ose një ditë për shembull një shoqja ime kishte rënë nga kati i dytë i pallatit, dhe nuk ishte gjetur asnjë, shoqë zotit, dhe një shoqja ime tjetër i thoshte që sa me fat që je, sepse ka njerëz që kanë rënë nga shkallët dhe kanë vdekur. Edhe kjo që tha, ore tha ka dhe njerëz që kanë rënë nga divani dhe kanë vdekur. Thash, ore, nëse e marrim ashtu, ka dhe njerëz që s'kan rënë fare nga divani dhe kanë vdekur. Kupton ka Ka njerëz që kanë qenë rehat fare në divan, thjesht nuk janë zgjuar më. E po se si u vjen zor që si u vjen zor që qeshni me njerëz të vdekur plak. Ai ka vdekur në divan, si u vjen pak ke. Se bësha ka, mund qeshni me çfarë lloj gjëje. Se kuptoj. Në fakt ka shumë gjëra që s'kuptoj. Ka për shembull dashurinë e njerëzve për qend, nuk e kam kuptuar kurrë dashurinë e njerëzve për qend. Unë s'kam fare dashuri për qend. Njerëzit thonë, "Shikoj sa të mirë janë qend, sa të dashur, sa dashuri të japin." E di se ata ja japin dashurinë qend, duke të ngjitur, duke të tufërkuar, duke të bërë me qime, duke të nxjerr gjuhën, duke të lëpir fytyrën, edhe gjithë janë që, "Oh, shikoj sa i mirë që është." I mirë ai kur i bën këto. Kur ja bëra njëru këtë një gocë, më thirri policin. Pse është kaq i padrejt, plak? Pse duhet të jetë kaq i padrejt? Sinqerisht, ju do rrinit me njëri që ju ngjitet aq shumë? Sigurisht që jo. Do i thoni, "Të lutem, respekto hapësirën time. Të lutem, më respekto, të lutem Luiz, më respekto hapësirën time, okay?" Me qëra fjala, Luiz është emri qenit, ëh, sepse ngatronim në një gjë tjetër. Është Luiz është emri qenit. Më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë emri Luiz për qend. Më pëlqen shumë emri Luiz për qend, sepse ngjajnë shumë fakt. Qend janë disa kafshë që të gjithë duan, pavarësisht se vetëm gjë që bëjnë janë këto veprimet ngjitse harbute, kupton? Ah, me këtë nuk qeshet, ëh, me njerëzit që vdiqin qeshet. Seriozisht, plaku? Seriozisht? Do të thënë, ai po vdiste në divan dhe ju ishit. Luiz, jo, Luiz, jo. Pse jeni kështu më burr? Okej, okay, shiko, gjithsesi, pavarësisht inatit që kanë inatit të madh që kanë për qend, kanë vendosur që do marrin një qenushe, okay? E kanë vendosur do marrin një qenushe. E kanë vendosur të marrin një qenushe sepse kam shumë kohë për bër seks. Dhe çka? Çka problemi ka? I, jo, mos më thuaj që mendoj që do e bëja me qenin, plak. I, na neveritet. Me e shpifët. Plako, si mund t'i shkoj mundja? Seriozisht e keni? Jo, më thjesht kur jemi qenë të afrojnë gozat, flasin për qenit, edhe kështu mund t'i shkoj mua bit më shumë me gozat. Kjo është ideja. Po që e theksoj që është qenushe dhe jo qenë, sepse në qofë se kjo e para nuk funksionat, atëherë mund t'a bëj me qenin. Edhe mund t'a zgjidh. Okej, okay, mos u mërzisni, ju ma quat në dërmënd, mu se kisha në dërmënd, okej? Okay? Ishte ideja juaj, kështu që mos u mërzisni. Nuk, shiko, këtë patut e kisha thjesht për t'ju treguar që edhe ju nuk është se jeni aq të ndryshëm nga unë, okay? Edhe është normale të kesh mendime idiote në kokë. Është shumë normale të kesh mendime idiote në kokë. Thjesht nuk është normale që të marrësh një mikrofon dhe t'i thuash në televizionin më të ndjekur në Shqipëri, okay? Kjo nuk është normale, mos e bëni. Nuk është gjë e mirë. Sepse besoni, më besoni, nëse do ta bëni këtë gjë do të përfundoni shumë të vetmuar. Ja unë për shembull është finalja sot dhe nuk më ka ardhur asnjëri, nuk më ka ardhur as familja, as shok. Do vinte në fakt, do vinte ishte dashura ime, po ajo nuk e din që ne kemi qenë të lidhur. Kështu që kam përshtypjen që i ka dalë në punë dhe prandaj s'ka ardhur dot. Okej, okay, ka qenë kënaqësi e jashtëzakonshme, shumë faleminderit gjithëve. Bravo ti Melon. Bravo ti Melon. Ishte Mustafa Bunguri! Nga një koment për Mustafajn. Albanos, si të flasë? Fol. Bëjmë që ku morë me ty, lejojt? Pa tjetër, pa tjetër. Radhë parë, emrin e ketë shenjt Mustafa Bunguri, duhet të bësh emrë artistik Muç Bung. Shkote. Të smajt mongë shumë i gjatë. Te ky material ke 15 tema brënda. E fillove shumë mirë me atë i Albanian dhe aty mund të kishe gjongleru shumë. Se si njerëzit nuk din të apërdore, në edhe unë vetës di të apërdore, që jam edhe në televizion punoj. Kalove nga një degë në tjetërën dhe nuk i ketë zhvilluar mirë. Të shimbajt më në materiali apo interpretimi. Këto janë dy dilema që ti kesh një të tuja gjithmonë, ti ndjekësh, sepse ti kur ti interpretosh, do mbajt vend dhe individi. Qofë se ti këtë materiali e një tjetëri, e bën më mirë, kur merë përsi për të bërë diçka, je ti dhe kur ta preki tjetëri materiali, nuk ka shanse të të ka bëm muq bungu këtë. Kishe humor,
Humor stand-upi, inteligent, me batuta, me thyre, po mendoj që duhet kesh më shumë ngjyra në interpretim, të kesh më hall në interpretim. Ngjarjet duhet shkojnë zhvillim, të arrij një kurb, të arrij lart pastaj të gjej zgjidhje. Ky është monologu që duhet përdorë gjithmonë, që njerëzit ta mbajnë mend atë që trajtove, sa llafat okay. Shumë. Mos i je dakord? Je dakord me këtë Ledion? Po, nuk ka se si mos jem dakord me Ledion. Ledion është një ndër më të mirët në Shqipëri, kështu që. Mora vesh. Vlerësoj shumë. Ja bësoja. Ndër më të mirët fa. Ndër më të mirët. Po, Albano, çfarë mendon për? Shikoj, un mendoj. Çfarë mendon për ndër më të mirët? Po. Do të themi gjithë, kam thënë dhe personalisht kur kam parë stand-up në që ke interpretuar stand-up jon televizion. Ti Mustafa e ke materialin si një tezg, si një kështu, si quhen ato, plot me ëmbëlsira të bukura, zgjedh tema të bukura. Thjesht na jep shumë shpejt, nuk ta le të përtypim njërin njëherë, ta shijojmë dhe pastaj të kalosh te tjetra. Është ajo që ta le, nuk e le të zhvillohet, të vëj deri në kulm, në climax dhe të mbaroj ajo, pastaj të fillosh me temën tjetër. Atë ta kam thënë, po ta them prap. E vetëm ja gjë duhet të rregullosh, ti ish kjo, të na lësh mos ti na godet me ëmbëlsira, nuk jam dot aq shpejt. Ka një kohë duhet t'i marrim, ti përtypim, ti shijojmë, pas të kalojmë të tjetëm. A përdajsh. Falimderoj shumë edhe. Merë pak më shtruar. Shumë mirë, nëse e shumë mirë, më kodat, më mbet kodë vimë. Dhe shimë ke vetja, e ke sigurin skenike, po nuk është skena të bësh mua betja, unë jam konkret. A kupton? Po është gjithmonë një alarm i brëndshëm që ty të kthen komik kur të tregon. Shive ke vetja të këto, bëhem komiku kur të rëgën. Si do shë tjetë, Mustafa i ka pas monologje shumë të bugra, në gjithë të javë, deri tani. Në gjithë shumë. Jo, shumë shumë i do në cila me vend, pa tjetë. Neve në morët për të në kritikuar. Po pa tjetë, jo, thjesht të japim, unë e bëra kastile që të njep një mua 10 mirë. Do dali bori barë zërë shumë, okej, okej, ka shumë probleme pas të. Mustafa, vazhdoni, vazhdoni nëse ju pëlqeu Mustafaj, numrat e telefonit gjeni këtu poshtë ekranit. Bëgoj mesazhe, 10.000 euro njerëz. Suksese Mustafa. Dhe vazhdoj me konkurentin, me gjysmë fituesin tjetër, sepse të dy janë fitues mendoj unë, që arritën deri në finale. Ai është Timi Leon, Gjikopulli. Sis jam sova njerëz. Timo Leon. Okej. Timo Leon. Timo Leon. Jo Timo Leon. Ishe, dëgjom. Ishe këtë bluzën dhe bëj një tatuar. Si shka mu la familia këtu, bëj emri. Êshtë gjaket. Êshtë gjaket. Shumë. Suksese. Suksese. Okej, me që është kjo pjesa e fundit, unë ka marrë pak më qetë. Do janë fillim për sa për hapje, do e të thaj urime për gjithë gjithë sinqeri, urime për emisionin, urime për këtë gjithë që po bëni për stand-upin, për komedinë, e vlerësojmë shumë unë dhe të gjithë, jam i sigur të gjithë që kemi konkuruar, këshu që shumë nice kjo emisioni live sot, do më thënë, kjo pjesa e stand-upit live mund edhe të evitoj, ishte sigur regjizori thaure, nuk po ju dridhen mjaftu shumë duar të atyre qunave që po bëjnë për të parë komedinë televizion. Që që në themë, i vëmë, i japim një temë, i vëmë në siklet, i vëmë dhe live, i vëmë dhe dy njerëz që ka 20 vite që bëjnë humor, ti gjykojnë, mezin dhe 7 projektora këtu, sigur s'mjafton që është 35 gradë të brënda. Kondicionera nuk ndezim, se ka kaluar bronkopleumoni Donaldi, kur ka qenë 6 vjeqe dhe... që atëherë nuk hapim kondicionera. Ka syta. Nese jo, nuk e dija që ju do ishet këtu sot sinqerisht, nuk e kisha iden, po kam zgjedhur... Pa dyshim. Pani ua tham. Kam zgjedhur... Kam zgjedhur të t'ju tregoj një dy tema që i mendoj edhe dua t'i kthej në bite stand-upi, po akoma nuk ja kam gjetur anën, po unë doja tregoj njerë. Mendoni për një burg. Shumë e zymt, shumë gjithë njerës dhe frikë, shumë gri si situatë. Tani, këti burgut jepi një pak më shumë gjyrë, do në bëni pak më njerëzore, sili një pak më me këmë në tokë. Ideja ima është, unë mendoj se burgat gjindë gjykojnë njëri tjetrin nga arsyja pse janë futur në burg. Po jo me, jo si ignorantë, që jo, a i është vrasës, mos i ria afrë, këtë jonë, po pak më njerëzore. Për shumë, po bëhet kampionati i futbolit i burgut, edhe është, këtë jonë, janë shqiptarët kundër grekëve në gjysmëfinale, që anësje ka kush
fiton kalon me nazistët në finale, që nuk ka... Ska rëndësi, mendojnë i vetë. Nazistët janë aty se rafën të qifotët në gjysfinale, nuk ka rëndësi ka. Tani po është mbledhur ekipi shqiptar, edhe po bëjnë, po flasin me njëri tjetrin, dhe thot njëri, unë mendoj marim Bertin, edhe e lëm sulmues, edhe ne bëjmë lojën këtë, bëjmë pasat gjëra, të japim topin Bertit, Berti finalizon dhe bën golin. E thot një tjetër, o plak, Bertin, po Berti është futur në burg për vrasjet e lënë në tentativ, nuk mendoj se Berti ditë finalizoj gjëra. Nuk mendoj se Berti ditë i qoj gjëra deri në fund. Kjo ishte e para. E dyta është, mua realisht më pëlqen shumë motorat, edhe për herë shoh këta njerëz që janë me motorën në për Tiranë, me vishën me lëkurë, duken shumë cool si njerëz, edhe patentën e motorit e bëra, edhe tani më ngelet vetëm që të blej një motor, por problemi më i madh që kanë motorat është, kujdo që ti thuash që do të blesh një motor, e kanë kështu si qëllim jetë të tregojnë sa e rrezikshme është të kesh një motor. Sikur nuk e di unë se të gjithon, nëse i thua dikujt, unë ej, kam qef një motor, do të blej një motor, të gjithë thonë, jo, shiko, ti mirë bën që do të blesh një motor, po mua një shok shumë vdiq në një aksident me motor, dhe rreth 80% të aksidenteve me motor janë fatale. E parë punës, që janë këto krahasime personale, gjithë kemi eksperiencat të këshia personale, po unë nuk fusë hundët të punët të tjerëve, unë nuk ikit të një grua shtatëzën në rrugë, ti them, jo shiko, ti mirë ke bërë që ke ngellu shtatëzën, po me thënë drejtën ne nala babi, kur ishim të vegjil, edhe... Dhe statistikisht 80% e martesave përfundojnë në divorcë, që që do dali fëmija depresiv, po ti e di vetë. Isha, së fund mi isha në një dasëm, edhe më pëlqenë shumë këto njerëzit që mashtrojnë ashiqare në për dasma, të tipit thotë dhëndri, jam shumë i lumtur që po martohem me gruan më të bukur në botë. Dhe na më kleti se... Dhe regu, grua jote është një shtatë sot që është e lyër dhe e bërë. Nuk po të shaj gruan, kam qënë dhe me... Më kej sa aqë, po grua e me bukur në botë, seriosisht, do nuk ka vdekur akoma Greta Duma, si që ka grua e jote më... Nëse më keni ndjekur, dhe e tani, këtu, dhe keni parë materialin që bëjun, do kuptoni që kjo nuk ishte as pak loj materialit që bëjun, pra kjo nuk ishte një humor nga ataj që bëjun, kjo nuk ishte as filimi një humor, as fundi një humor, për qeshur nuk ishte, kjo ishte thjesht diçka që kam... Vite kam që fëmi që dua ta them me zët lartë, edhe ku më mirë se sa në televizion live, do me thëmë. Dua thjesht të them që Greta Duma është super real. Kam, kisha shumë kohë që doja ta thoja, sinqerisht. Është edhe një këshu si trep për të marë votat e çunave që po na ndjekin, po kaq, po kaq kisha. Okay. Faleminderit. Ishte Timo Leon Gjikopulli. Nga një koment të shkurtër. Bravo për iniciativën që të dy, që dollën stand-upistave. Bravo për iniciativën, mendoj që duhet t'jesh pak më emocional në atë që bën. Nëse pas nëse mund bësh më i madh nga ne të gjithë, se ti e ke këtë pasion, po ti kesh një jetë. Është se di ke marrua aktrim apo jo? Jo. Ke këtë materiale, e ke punuar me një regjizor të ka para, apo e ke bërë vetë? Vetë, totalisht. E kanë të shumë atë gjithdo puntatë. Po, dhe gjo se ne lidhim me vetën tonë nga hirë dhe kjo është krasim gabim se dhe neve në kritikojnë dhe neve jemi në provë gjithë jetën. Por nga përvoja ime, batuta duhet edhe më fort. Vjen fundi dhe thua si kur shpëtova. Pe ullë. Pa marqi se ti e ke si njërë loja atë. Pa dhe e fundit është emocionë që duhet të bësh. Njerëzit duhet i bindësh mbi atë që thua. Është fort. Ka ngjyra njeriu kur flet dang, lëviz, bam, bam, i thot fort. Se sa shu, edhe një tjetër po ta marrim, ta mësoj, do ta thot. Këto ti kesh njët për vetën tënde, ku është ajo që do mbajnë mend njerëzit, mos e harro. Mua pse do mbajnë mend. Nëse s'do kesh mustaqe, s'do kesh flok, do të mbajnë mend mënyrën si e thua. Albano? Unë nuk e di pse e bëre këtë, pse në finalen e një konkursi stand-upi, ti zgjodhe mos të bësh stand-up. Po, se the vetë, mos do bësh stand-up, thjesht
kam dy... stand-up ishte, megjithatë nuk është se ishte një temë lidhur bashkë, më kupton, ishte thjesht. Dëgjoj, e di që ishte stand-up. Zgjodha me që ishte dhe ju këtu. Jo, jo. E di që ishte stand-up. Shumë mirë që improvizove. Shumë mirë, më shumë mirë. Shumë mirë, shumë mirë. Jo, ta kam në tjetër sens. U lëshove, u fute pa emocion, me që është finalja, do me thëmë pa ngarkesë emocionale, e ke pak stil lojës, ishte Aledio, po ishte dhe pak i shkarkuar, me që doli ai çuni tjetër i pari, i the, okej, okay, e ëngri ky i pari, unë tash i dal si dal, së shmë në dorën time, është dorë të votimit, është dorë të ku di gjumë. Jo, është ajo ishte Aledio, dhe të futesh super i karikuar, dhe ta bësh, sikur shera e fundi që do dalësh në skenë, gjdo herë, ta bësh sikur shera. Jo, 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 E kuptoj, e kuptoj. E kuptoj, parimisht që po të them. Mos bësi humorist tash që mbaroj stand-upin. Tani mbaroj stand-upin. Ty të themi dy gjëra, s'po ta them të keq. Po ta them këshin, dasha mirëse. Duhet të kishe bërë namin atje, mos bërë namin tash që mbarove. Okej, okay, shumë. Ne kam akoma mikrofonin në dorë. Okej, okay, shumë mirë. Okej. Falenderojmë Ledion dhe Albanon për komentet e tyre. Mos harroni njerëz, keni edhe 2 minuta kohë të votoni. Cili ju pëlqen më shumë, përshmyrën e madh 10.000 euro, Timo Leoni, apo Mustafaj, votoni, votoni njerës, ndërkohë duam t'ju rikujtojmë këto 2 minuta, gjithë rrugëtimin e Timo Leonit edhe Mustafajt, nga fillimi, deri në puntatën, deri në puntatën finale. Faleminderit Albano dhe Ledio, një duar të rrugëtimi edhe për Albano dhe Ledio, faleminderit shumë regjia, ju lutem në ndimoni me pamjet. Jemi në pjesën më të rëndësishme, le të themi, të emisionit. Është momenti i stand-up comedy. Për çmimin 10.000 euro. Si do votoni, si do zgjidhni ju, nuk e di, e dini vetëm ju. Timelon Gjikopulli! Sa emri ke plako, Timelon? Kushtë ka vendos? Gjyshi. Pa, si njërë se thashtë sakte emri të ndër. Kam përtuar ata të shpisë i vë një emër të mami, ka thënë Timo Leo! Kalo majtas. Lexova në internet që të pastrosh dhomën edhe të shtrosh krevatin çdo mëngjes të bën shumë mirë për shëndetin mendor. E thash o zot shqyr më në fund një lajm i mirë për pastrusën time. Kur më tha psikologu një ditë që jam bipolar, nuk dija të qaja apo të qeshja, një herë më tha nuk punoj më me ty, ma ke shpifur, je bër manjak seksual. Edhe u mërzita ai shumë sa që u çova, vesha breket edhe ika, nuk. Isha te zyra e psikologut edhe ndërkohë që po prisja, më thot ajo goca e recepcionit, më thot, "Më fal, më mos e gjë Leo ti?" I thash, "Më ke parë te Top Channel-i." Ta, "Të kam parë 4 herë vetëm këtë javë këtu brenda." Mustafa Bunguri. A keni parasysh që janë disa gjëra që fiks në momentin që ju duhen më shumë nuk i gjeni dot? Si që janë qelësat, ose çakmaku, klitori. Dy ditë pas asaj doli një tjetër VIP dhe tha që unë dhe gjyshja ime 80 vjeçare jemi këthyrë në socialist. Jemi këthyrë në socialist? Qërë socialist në i besim fetar që jemi këthyrë në socialist? Në një lajmë ku tre policë kosovarë janë marë peng nga forcat serbe në teritorin e Kosovës. Ju dhe shqetsoni nga fjallet kidnapuar? E ti si është kjo? është një loj sikur ti përdhunosh dikujt plakën edhe ti thuash e të kam përstudnuar plakën. Thuhet përdhunuar, katunar, lufta sa po ka filluar. U këthyem në studio. Mustafa edhe rikujtuam gjithë batutat, gjithë momentet më të bukra të dyshes fantastike që bën gjithë atë rrugëtim, le themi jeni kampiona që të dy edhe kjo, këtë nuk e them si këto përgjigjet klishe që japi në çdo emision që thonë, jeni të dy fitues, po që realisht jeni të dy fitues dhe përveç kësaj, dua t'i them dhe një gjë tjetër. Se po jo, t'jem dy fitues, po, daj u ashimin mes t'i. Përveç kësaj, po ju them diçka unë sot, që të dy, sezonin e ardhshëm, do keni mundësi të jeni pjesë e Portokallisë. Okej? Okay? Sepse janë entuziast edhe kanë djegur e curin tuaj.
Okej, okay, kjo është për të dy. Okej, okay, prandaj po thej njeri për dy fitues. Leti ole për u rezikua. Po bën një fitur që mua aspo më pëlqen. Okej, okay, nga një koment. Po, Leti, o dua komendit tënd. Për të që thashtë në danija. Portokallia është qape madhe. Okej, okay. Opa, filloj. Thashtë dhe geni, da geni për ditë në punë quna. I kanë dyër të hapura, jo vetëm ata, po kush ka qef ta provojnë portokallin. Do ta provojnë. Pastaj Mustafa i ka qenë di rregullat, e njeh shumë mirë portokallin. Okej, okay, me këtë koment të Ledios, shpresoj që ju të motivoni pak më shumë verës dhe të punoni akoma më fort me njëri tjetrin, por është momenti që unë të mbyll zyrtarisht televotimin. Sa të falësim, dali. E, chill, ha? Që të soni. Sa të benë logaritjet, o qëna, kush fiton nga ju dy? Mustafa. Së me ndonë. Po, unë pa tjetër. A, e beson vërtet, nuk po talë. Jo, sinqerisht. E beson, tuaj të drejta. Po, pa diskutim, unë jam përgatitur për të fituar, kam shkuetur materiali për të fituar, kështu që pse jo. Kam blerë dhe një makinë që me lekët të jamë po. Që të pakuaj kredin, pas. Shumë mirë. Timo Leon? Pa të shimë gjithë gjithë që tha Mustafa i qëndron dhe për mua, po do në duat bëjdhe nga këto jo po, mishësit që bëm gjatë rrugës fituan edhe ku dihëm, po sinqerisht unë duat fitoj, pa të shimë. Mustafa i është super, e kam shok, ne do vazhdojmë betim i miqi, po shdoj që të fitoj. A do jep një ndonjë lek njëri tjeti nëse fitoni? E i kemi prentuar 100 euro njëri tjeti të su në vënd, kusht doj që të fitoj, kështu e bëm me lafe. 100 euro. Bravo, është gati zarfi? Jo. Zarfi nuk është akoma gati. Nuk është akoma gati. Albano, të lutem një koment. Sa lezeshëm që Zarfi nuk është akoma gati. Më pëlqen shumë që do jeni miq. Më pëlqen shumë që do jeni miq. Pavarësisht kush do fitoj, por njëri miq do jetë i pasur, tjetri do jetë i varfër. Dhe misia do marrë shumë shpejt se do i paguaj vetëm njëri kafe gjithkohë. Kalon misi deri. Po jo, do jetë i varfër ai tjetri, do ketë 100 euro që ai jep ky. Kush fiton? Kush fiton? Një emër konkret. Jo, këtë le ta vendosi publiku. Nuk ndikojmë në vota, është mbyllur, është mbyllur televotimi. Kush fiton? Unë nuk flas. Albano thuaj ti. Unë mendoj. Nuk flas pa praninë avokatit. Unë mendoj që fiton Mustafaj. Okay. Për çfarë dan sot? Okej. Okay. Mendoj që fiton Mustafaj. Ti je me mua çka? Po, presim Zarfin, është gati Zarfi? Ju lutem Zarfi, ndihmoni, po, që Zarfi është gati. Faleminderit Mario. Okej, okay, përpara Për para se, se kam që vetën farë në këto pozicione, për para se të themi emrin e fituesit, duat falenderoj të bëjnë falenderim për gjithë sezonin, duat falenderoj familjen e madhe, duat falenderoj shpinë ton Top Channel për gjithë. Për gjithë mundësin që nga ka dhënë, duat falenderoj gjithë ekipin, shpresoj shumë o staroj ndonjë emër, duat falenderoj Sajmirin, Redi Trenin, Olsin, Irinin, Anejton, Redi Prenin për super këtë super skenografi, të Gjithë Selën për drejtorin më të mirë të skenografisë që ka vendi jon, orkestrën e mrekullueshme të Top Channel, Edean, shpesoj shumë s'ka marruar ndo një emër, falenderi shumë Donald, që je kraun tim vlajim. Faleminderit dhe nga ana ime, sepse Romeo besoj se i tha të gjitha, falenderi Top Channel, dhe unë do falenderoj dhe dikoj që askush nuk e ka falenderuar, edhe unë jam ai tipi që dal mbi të tjerët, falenderi Lori Hoxha. Okay. Dhe të kalëm tek... Të kalojmë tek fituesi dhe ta mbyllim kështu këtë sezon. Një sezon i jashtëzakonshëm. Okej. Duhet ta zgjasim pak. Ta zgjasni pak. Po zot sa frikë kam, unë e lexova, po sa frikë kam, duhet ta lexoj 4 herë, se më duket vetja sikur do gaboj. Fitues i stand-up komedi dhe i çmimi të madh prej 10.000 euro. Pastaj se tim plak. Është
fitues i stand-up comedy i këti sezoni të më lërë të flas është Timor, Timeleon Gjikopulli! A i gjoni nga trova e të që sezoni! Urime, Timoleon! Mustafa! Shumë sukses e vlajnë. Sukses e... Do kemi mundësi që paspunojmë në projekte tjera, oke? Timoleoni! Në manë që në Ju fajnderit shumë që në ndoqët! Do shihemi sezonin e atëshëm! Shihemi në tetor! Pushimet të mbara njerëz! Ju duam! Love you! E dea!